jeta në Kosovë, ka mjanis. Me atë që po na duhet me imbajt maskat, apo që mëron përfundimisht ranë maskat, edhe po shihet kush është kush e çka është çka. Për shkak të mungesës së disiplinës dhe reagimit të vonë të organeve të shtetit, veç mos harrojmë, Italia është tu e përballu fort keq pandemin për shkak të reagimit të vonshëm. Spanja ja ka kalu Kinës me numrin e viktimave. Qaqësa është dash terenin e patinazhit në Spanjë me e kthy në morg, se s'po kanë ku me i lanë trupat e të vdekurve. Na në Kosovë, edhe pse jo fort lehtë, kogja mirë ju kemi përgjigjë situatës. I kemi la durt, i kemi vnu maskat, nuk po dalim për shtëpisë edhe me përjashtimet vogla të personave të patru. Kryesisht, muj me thonë që po e ruajmë veten edhe tjerët duke ju bind kërkesave të Institutit të Shëndetit Publik dhe Ministrisë së Shëndetësisë. Në anën tjetër, politikës sonë mëram i ranë maskat. Se krejtë në rregull, krejtë mirë, pra masi jo krejtë në rregull, krejtë mirë, hajde po lujna politikash. Pra e patëm rastin drejt për drejt me po kush o kush. Ai që dënë me di tash fort mirë din me dalu shopin prej sheqerit. Po dëgjoj dikush që po thotë, s'kemi shtet, s'dimna me bo shtet e pallavra ngjashme. Pse atëherë kemi Ministri të Shëndetësisë që diti edhe mujti prej një sistemi gatit shkatrum totalisht, me shnosh njerëz prej pandemisë. E qysh pra pas kemi Ministri të Arsimit që diti edhe mujti prej një sistemit gatit shkatrum, me fillu mësimin distancë, me organizu në kohë krizet hatoshme, një grup prej 200 personave mësuse, staf tjetër që o nevojit me dalë edhe me i bo këto mësime edhe me i gjiru dhe me bo diçka për cilën jënë hargju e vjedh me miliona e miliona euro viteve të kalume. Edhe Arben Vitia, edhe Hykmet e Bajrami, na kanë tregu që kur dënë me punu halal, pa hile, munësh me punu edhe me parti tjera, edhe me këta mësus, edhe me këta prinder, edhe me këta mjek, me të gjithë, veç a dënë me punu. Kemi edhe politikan që nëse nuk e kanë mbush gushën plot, po s'paku deri në gjysë e kanë mbush gushën me pare, prandaj spitalet i kemi qysh i kemi, prandaj shkollat i kemi qysh i kemi, për çdo ditë po pëlqasin gypat e usjellsave për shkak se në vend se me i shu paret mirëmbajtje, i kanë mbush gushat e nipave e dajallarve. Ata u mshelën në për villa, me pavje kadeti, po nxehen afër kaminave të shtrajt, po pinë vena të shtrajta, se amarone ma e mirë se rasoj, po hajnë kalamari e dalamari se babe gjëshja u kanë hongër. E knej populli, as një thes mil nuk e kanë, se duhet me i nejt gati fakturave, ratës kredis, qysh mos me i lonë fmit unt, ka familje që përpas problemit madhor, qysh me i dalë në krye mujit, qysh mos me i lonë fmit unt e dathun, qysh mos me umërdhi prej të ftahtit, tash kanë bet vetë, tu mos e dit qysh me umbrojt prej pandemis. Kemi familje të tëra Rome, Egjiptase, Ashkalive që i kemi vizitu këtë javë për cilat gati as kush nuk mendon. Kanë bet familje të tëra që janë në asistencë sociale ose në prag të asistencës sociale që s'po din qysh mi a bo në qëto kohna. E nuk është që hajtë se s'ka lidhje. Kësaj radhe, Zoti o siguru që pandemia e sulmon dhe rrezikon njëjtë si zengjinin si fukaran. Prandaj, është koha me qenë të mençëm, me qenë human, me qenë njerëz. Për juve që rini me neve deri në fund, që ti emisionit sëntëm keni me mujt me pa. Mas pari, intervist me shqiptarin nga Norvegjia, mjekun i merr me medicinaj që është i infektuar me virusin COVID-19 edhe ka vendos jo anonim për haptas me nda me neve për vojën e tij prej izolimit në shtëpinë e vet edhe me kallëzu që gjasat janë që nuk bëhet nomi edhe nëse infektohesh. Debatin këtë studio gjithashtu muni me ndjek sonte e kom zhvillu një debat me deputet, minister, aktivist edhe qytetar të ndryshëm që sonte janë lidh me neve prej Pejës, Prizrenit, Klinës, Graçanicës, Mitrovicës Veriut edhe fushë Kosovës, me na raportu për gjendje në fshatra dhe qytetet ku jetojnë ata, edhe nevojat sociale të popullatës më të varfër në çdo lokacione.
Në fund, keni me mujt me pa dhe intervistën me Ed Joseph, ish oficerin e ushtrisë amerikane dhe ish diplomatin amerikan që këtë javë botoi analizën në gazetën prestigjioze Foreign Policy apo politika e jashtme, ku e analizon se pse ka shumë presion ndaj Kosovës për me hek tarifën e kaq pak presion në Serbi për me nal fushatën e vetë kundër Kosovës. Po mas pari, ta ndigjojmë një qasje të një shkrimtarit, autorit Kih Mehmeti, që ka komentu lidhur me emocionin LDK-s për me rëzu qeverin në intervistën që Kih Mehmeti ja dha kolegu tim Valjan Fana. Zoti Mehmeti, Maqedonia dhe Serbia kanë shtyrë zgjedhjet e në Kosovë, po kërkoj me rëzu qeverin në kohë të pandemisë. Si keni lexuar këto zhvillimet e fundit në Kosovë? Këto edhe ti lexosh në ndonjë roman, do të thuhesh që i ka trilluar ndonjë shkrimtar i çmendur, e jo ndonjë kështu që ka lidhje me racionalen. Të merresh me politikë sot në këto rrethana, do të thotë se o nuk ke lidhje që është politika, o je ndonjë politikan hajdut që të pëlqen tollovia, të pëlqen kohët kur qytetarët e tu s'mund të dalin as në rrugë që të mbrohen, që ti të realizosh ndonjë koncept tëndin. Shkurt e shqip, thash, kjo është në kufit të pabesueshmes. Mirë po si që duket neve shqiptarve në ndodhin gjithmonë të pabesueshme. Ne nuk mund të merremi me racionalen, edhe andej unë i uroj Kosovës që në mos të del sa ma let nga kjo pandemi, mirë po i uroj edhe diçka tjetër, që ne shqiptarët njëherë për gjithmonë, për pos që kërkojmë ilaçe për sëmundje tjera, të kërkojmë ilaçe edhe për harresën tonë, se ne jemi popull shumë harrimtar. Ne sa e kalojmë një të keqe, sa e kalojmë një të keqe, e harrojmë atë, futemi në të keqen tjetër, edhe prandaj ne shkojmë nga e keqja në të keqe, sepse ne edhe të keqen e krahasojmë me më të keqen që mund të na ndodhe, jo me më të mirën. Andaj, uroj kosovarëve që pasi të dalim të gjithë shëndosh e mirë nga kjo pandemi, të mos harrojmë kur këtë kush e bëri edhe si e bëri. Sepse, si kur kryeministri i Kosovës të jetë edhe 1000 herë më i keq se që thot ai kryetari me bastuni LDK-s, është jo e njerëzishme. Jo që është jo politike, po është jo njerëzishme që në këto rrethana ti të merresh me atë se kush është kryeministër, kush është. Shini, thash, kjo është letërsi, kjo nuk mund të jetë diçka racionale. Të Mehmeti, të kthehemi tek arsyet që janë dhënë nga Lidhja Demokratike e Kosovës, ata kanë përmendur marrëdhëniet e Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si dhe heqjen e tarifës 100% ndaj mallrave serbe dhe të Bosnjës. A ka ardhur koha që të hiqet tarifa ndaj mallrave? Shini, politikani kosovar, politikani shqiptar duhet të matet nëpërmjet asaj cilat janë marrëdhëniet e tij me popullin e vet. Cila është përgjegjësia e tij ndaj popullit të vet, se ne s'mund ta shpëtojmë Amerikën. As që Amerika lodhet gjithaq për ne se a jemi ne më shumë Amerikan apo më pak pro-Amerikan. As që mendon ndonjë ne, është problemi ynë që ne lodhemi e mendojmë se kur çohet në mëngjes Trump edhe pyetjen e parë që u ashtron bashkëpunëtorëve të vet, thotë si e kanë punën shqiptarët. Nuk është kështu. Ne jemi një pikë në hartën e botës, një pikë e parancishme që herë duket, herë zhduket. Andaj shqiptaria dhe politikani shqiptari duhet të matet me atë sa është ai përgjegjshëm dhe i ndërgjegjshëm ndaj popullit të vet. Po çai duhen në Amerikës këto hajdutët tanë? Po çai duhet pro-amerikanizmi janë gjarpnor? Çka i duhet? Çka na duhet edhe neve ai pro-amerikanizëm? Shini, nuk ka nevojë shqiptaria për pro-amerikanizëm që e mbulon hajdutrin, që e mbulon papërgjegjësinë, që gjithë politikanët tonë, sa herë që ishin ngushtë me diçka, thonë ti je anti-amerikan e unë jam pro-amerikan. Unë nuk e di kur ka qenë vlerë amerikane korrupsioni, kur ka qenë vlerë amerikane jo toleranca, kur ka qenë vlerë amerikane nën toka politike. Andaj, nëse ka në Kosovë, nëse ka në Shqiptari, anti-amerikanizëm, anti-amerikan më të mëdhenj janë politikanët që e mbrojnë miqësinë
shqiptaro-amerikane, sepse miqësia shqiptaro-amerikane nuk mbrohet ashtu, nuk mbrohet me fjalë, mbrohet me vepra, kur ti kontribon për shtetin tënd, kur ti kontribon për popullin tënd, kur ti je i ndershëm, kur ti nuk e mbulon me flamurin amerikan atë ftyrën tënde të shumtuar politike, edhe nuk e mbulon të kaluarën tënde politike. Andaj kujdesuni edhe ruhuni prej këtyre politikanëve tanë që janë shumë pro-amerikanë. Në fakt, debati që bëhet këtyre ditëve është që është një presion i vazhdueshëm ndaj qeverisë së re për heqjen e taksës, ndërkohë që kur ka pas afera korruptive nuk është që ka pas edhe shumë zë ose kundërshtime. Si i shihni këto? Do të thotë që është fokusi kryesor vetëm tek një çështje, tarifa 100%. Shihni, shpesh herë thash, edhe atë unë ne kam thënë publikisht, do e përsëris gjithmonë. Këtu ka mëkat edhe prendimi, se prendimi kërkon të ndërtoj demokraci me hajdutët tanë, prendimi kërkon ta sforcoj miqësinë shqiptaro serbe Tazam me Vučićin që është ka plot elemente që mund ta futish në grupin e kriminalëve serb, dhe këtu me presidentin e Kosovës, për cilin gjithashtu fliten gjana cilët nuk i ka hije të fliten për një president, apo cili sillet në Kosovë, thuhet se është pronari aty, në atë stilin e si thuhet dikur për rusët pas luftës së dytë botërore, që kanë thonë unë të çlirova, unë tash të bëj edhe ato punët që zbëhen. Edhe derisa është kështu, ka një të vërtetë. Shumë qarqeve prendimore, më shumë u përshtaten politikan të këtill, politikan që i frigojnë të vërtetës për të kaluarën e vetë, cilët kanë shumë mëkate dhe janë shumë të dëgjueshëm. Dhe aty ne çfarë të propozosh ato pajtohen. Aty ne më thonë që edhe tu marrin pavarësinë, ato thonë mirë, vetëm më shpëto mua. Edhe kjo është e vërtetë, këtu nuk duhet edhe shumë të jesh i mençur që këtë ta kuptosh, sepse ti e sheh se me cilën ndërtohet demokraci, me cilën ndërtohet paqe në këtë Ballkan. Ndërtohet edhe me njerëzit të cilët u bën paqësor pse i humbën luftat, Vučić u bë paqësor pse Shesheli i tij humbi luftat, u bë paqësor pse kishte ndonjë ide paqdashse. Ai e don miqësinë shqiptaro-serbe që t'i shpëlaj mëkatet. Edhe a guxon këtë mbështetës i Kosovës t'ia lejoj atij, që t'i shpëlaj mëkatet ndaj shqiptarëve duke bërë tregti me Kosovë. Sot kryetari i LDK-s i ka shkruar zotit Kurti dhe i ka kërkuar që ta anulloj vendimin për shkarkimin e ish-ministrit të punëve të brendshme. Gjithashtu i kërkoj që t'i kërkoj falje LDK-s dhe ta heq deri një afat shumë shkurtë dhe tarife ndaj mallrave serbe. A duhet t'i pranoj këto kërkesa kryeministri Kurti? Po, pasi që kryetari i LDK-s t'i kërkoj falje popullit të Kosovës për këtë që e bëri dje dhe sot, për këtë situatë që e ka krijuar ai, që e kanë krijuar drejtuesit e partisë së tij. Domethënë, pasi ata t'i kërkojnë falje popullit të Kosovës për këtë që e bën këto ditë, për këtë shqetësim në situatë të pandemisë, ata do të kenë ndoshta drejt moral që të kërkojnë edhe nga ndonjë tjetër që të kërkojnë diçka falje. Mirë po, tani për tani, falje popullit të Kosovës duhet t'i kërkojnë këta që donin në sofullën e qarkurit ta çojnë tokën e kryeministrit. Ju besoni që në fakt cila do të ishte formula që me shmang krizën e mundshme, domethënë mos rrëzimin e qeverisë së re, e cila nuk ka do të thotë 42 ditë që është. Unë nuk i çmoj shumë ata njerëz që gjithmonë thonë unë e kam thënë, mirë po në këtë rast do të shkel mbi një parimtimin e do të them. E kam thënë edhe këto ekzistojnë të dhëna publike, qysh para se të formohet kjo qeveri, që kjo qeveri nuk do të funksionojë. Edhe për këtë fajtore është edhe vetëvendosja. Sepse, e kam thënë e do e përsëris, nuk ka asnjë farë dallimi a do bësh qeveri me PDK-n apo me LDK-n. Bile se kam thënë që më mirë është të bësh qeveri me PDK-n, sepse ata janë më të sinqertë në gjithë konceptin e vetë, se sa këta me mendësinë e djeshme të cilët të vrasin natën e të vajtojnë ditën. Sepse ka një dallim.
ai PDK-s të shan haptasi, e të kritikon haptasi, e nuk të don haptasi. Këta jo, këta nuk të duan, ta në kohën të punojnë të keqen, mirë po t'ja të kupton për përfundon loja. Edhe andej unë e kam thënë që kjo qeveri nuk do të funksionoj as aq sa që sikur të bënte vetëvendosjet koalicion qeverisës me PDK-n. Tani normalisht që ti si vëzhgues nga jashtë, që jam unë e ke letë të stuposh, mirë po unë prandaj jam këtu. Sikur të kisha ambicje tjera, nuk do isha këtu edhe unë do gënjeja, do manipuloja. Po unë e them atë që është e vërtet. A e vërtet është kjo, që LDK-ja me asgjë s'është ma mëkatare se PDK-ja, sepse ajo gjithë ka qeveri. Dhe ata njerëz janë mësuar. Dhe në emën të kësaj, ato bëhen bashkë edhe me djallin, vetëm të qeverisin. Dhe këtu bile për një shkallje më të mirë ata të PDK-s, sipas me. Edhe në fund është folë që do të thotë është kërkuar që të arrihet marrëveshja me Serbinë në një kohë sa më të shpejtë. A besoni që mund të ketë një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë në gjatë këtij viti, do të thotë? Shini, Kosova kur do qoftë duhet të arrijë një marrëveshje me Serbinë edhe Kosovën. Është e pamundur me fqiun tuaj ju gjithmonë të jeni në armiqësi. Mirë po, Kosova tash duhet të arrijë marrëveshjen me vetvete. Kosova duhet të arrijë marrëveshjen me pjesët tjera të shqiptarisë. Shniu, kufiri mes Shqipërisë dhe Kosovës nuk është me asgjë më i kalueshëm se ai me Serbinë. Mos pajtimet mes partjakëve shqiptar në Kosovë nuk janë me asgjë më të vogla se sa ato me Serbinë. Biles, nëse shihni ju, presidenti i Kosovës me mburrje kontakton me Vučićin, edhe ndjehet mirë, shihet që ndjehet mirë. Mirë po ai ndjehet shumë keq kur kontakton me kryetarin e vetëvendosjes. Dhe këto janë gjëra abnormale. E s'mundesh në një situatë të tillë abnormale ku brenda vetvetes, brenda vllazisë tënde, bisudon armiqësia, ju të ndërtoni armiqësi me tjerët. Ç'më duhet mu miku im, nëse unë kam jek dorë nga vllau im? Ç'më duhet ajo miqësi? Kështu që ne duhet njerë të përballemi me absurdet që i kemi në shtëpi. Absurdi që e ka Kosova ky është, që ajo nuk komunikon me vetveten. Nuk keni komunikim politik ju në Kosovë. Andaj edhe nuk dihet kush tash i bisedon me Serbinë. Andaj ai presidenti i Kosovës i ka marrë gjitha në dorë, ulet atje, i hap hartat, i pyll hartat, thot korrigjim kufish, ma ne thot s'ka korrigjim kufish. Thot vetëm do i marrim në Serbi, sa nuk japim. Do me thënë, edhe nëse keni një president atil gjeni që vetëm merr, a nuk jep, dhe të vazhdoj, edhe duhet të autorizoni që Serbis nëse mundet deri në nishtja merr territorin, ama mos t'i jep kur gjë. Sepse aja ashtu thot nuk ka shkëmbim territoresh, nuk ka kur gjë, thot, po thjesht Serbia do ulet edhe do na pranoj, sepse doli puna që edhe Serbia nuk e pranon Kosovën, vetëm pse Kosova nuk don. Nga ana tjetër, prej se kanë fillu këto bisedime mes presidentit të tuaj edhe të Serbisë, aq njohje u tërhoqën, u ndërprej procesi i njohjeve, edhe ja si e ndihmojnë këta për Amerikën. Amerika e cila investoi aq shumë në njohjen e Kosovës, presidenti i Kosovës me iniciativat e tij e bllokoi thuajse më njohjen, sepse gjithashtu i presit çfarë do ndodhë në këto bisedime, aq më shumë u tërhoqën aq njohje, edhe vazhdon Serbia me fushatën e vet për tërheqjen e njohjeve, a ju në Kosovë presidenti juaj vazhdon të angazhohet për miqësi shqiptaro-serbe, apo thënë shkurt e shqip, për miqësinë e tij me Vučić. Zoti Kim Mehmeti, faleminderit shumë për kohën dhe opinionet e shprehura. S'ka përse gjitha të mirat edhe dalshin mirë nga kjo situatë, gjithë shqiptaria. Tash ta ndjekim intervistën që e ka zhvillu kolegja ime Adelina Ahmeti me Imer Mecinaj, mjek shqiptar që po punon në Norvegji dhe që ka vendosur me na tregu që është i infektuar nga COVID-19. Ta ndjekim se çka thot ai, sidomos në bashkëbisedim dhe replik që i bën atyre mysafirëve që i patëm javën e kalume, që ishin në karantinë në Kosovë, me të cilët ka dashur me ndo porosin
prej izolimit të tij në karantinë në Norvegji. Ju keni bërë një test i cili ka dalë pozitiv edhe për ju, a mundesh me na tregu cilat simptoma i keni pas fillimisht dhe cilat kanë qenë dyshimet që ju jeni infektuar me koronavirus? Shqyqoni, unë punoj në një ordinancë familjare me një kolegë tjetër. Një punëtore jone, bashkëshorti i saj ka pas kontakt me një person të infektuar, edhe kështu që ajo të hanën o dash me shku në shtëpi. Kur të martën nuk ka punu të mërkurën, është arë prapë sepse nuk ka pas kur farshenja, edhe të mërkurën brame kanë pas sheja edhe bashkëshorti edhe ajo. Të enjëten, jëmë këthy unë në punë, edhe kolegu im përderisa ka pas kontakt me atë punëtorën tjetër, sekretareshën tonë, atëherë ka shprej dëshiren me bot testin. Edhe po më pytë se ta bënë ma bot testin, thash po më marrëm, edhe unë për shaka, thash hajt për marrë edhe unë. Pa pas shenja, pa pas asgja hiq fare. Edhe bashkëshortën e kam që punojmë bashkë si sekretaresh, ja morëm edhe asaj testin edhe i dërgu me të tajten me 12 mars. Të premten erdhën rezultatet, ata dolën negativ, kurse unë dola pozitiv. Do të thëtë që nga data 12 mars ju jeni i infektuar me koronavirus. Gjatë kësaj kohe keni pas përkëtësime në gjendje apo diçka tjetër? Është për mohabit, se vetëm të sheja që i kum pas të premten, kum pas një ndjenjë të shtërngimit në balë, edhe s'kum pas asgja tjetër. Si është e mundë Temperaturën, kër e ku marrë rezultatin pozitiv, e ku marrë temperaturën ku pas 37.4. As nuk ku pas koll, as nuk ku pas dhimbje në fyt, as nuk ku pas dhimbje në trup ose në gjoks. Absolut hiq asgja. Nga e premtja me 13 mars, vetëm me shenja që i ku pas deri të premte, një javë dit, her pas here një lloj ndjenje të shtërngimit në balë. Asgja tjetër s'kom pas. Në anën tjetër që sa ku jeni, ju duke se jeni në izolim, që sa ku? Unë jam në izolim prej premtes në masdite, do me thonë me datën 13, jam në izolim. Por, unë e punoj gjdo dit prej shpisë. Gjdo dit i kryjt gjitha punët që sikur me qenë në ordinancë. Ju thatë se dhe bashkëshortja ju i ka bërë testin për koronavirus. Që shparini të komunikoni me të, ku po qëndrani ju saksisht? Po, shqyqo, ajo për në asnjë moment nuk është nda prej meje. Se përderi sa unë e kum rezultu pozitivët, premtën, ajo e kemi qenë aton kohën bashkë, është e pa mundën që mos ta ketë marrë edhe ajo. A ka bërë një test të dytë bashkëshortja? Jo, nuk bëjmë test dytë. Si mas regullave, si mas kriteriumeve të institutit të shëndetit publik, as une nuk do të marrë test dytë. Nuk rekomandohet me marrë testin e dytë. Vetëm 7 ditë bas shenjave që nuk kam shenja ose simptome të smundjes, une këtu llogaritës që i shëndosh edhe ki drejt me dalë më këthy në vend. Do me thonë, unë prej të shtunës nuk kam pas asë në doni simptom, edhe llogarisë që prej të hanës më këthy në vend punës. Doktor, si arrini të përshkruani këto, ju pëthoni se keni koronavirus për në anën tjetër, përveç një shtrengimi në kokë, nuk keni pasur simptomat të tjera të cilat janë përshkruar nga ana instituteve ose organizatës botërore të shëndetësisë? Ashtë edhe unë nuk po muj me e kuptu. Një shok nga Suedia po bon shaka, po thëtë more mus ta kanë rru provën, thash vete ku marrë, vete ku më gjitë etiketën në provë, s'ka pas ku mund rru. Doktor, ju tha që jeni mjek familjar. Gjatë kohës sa keni qenë në vendin e punës, a ka pas personat të cilët kanë ardhë në qandër familjare dhe janë kontroluar në ndyshimet si janë të infektuar me koronavirus, që kanë arrit me menaxhu stafi mjekësor personat e tillë? Shqyqo, vetëmin një paciente e kum pas një javë ma para, që kum dyshu që i ka pas, edhe kur kum dalë në koridor me marë pacientin, e kum marë tjetrin,
do me thonë atë pacientin që ka qenë kohën nuk e ku marë, po kur e ku pa pacientin bastina, atë e ku marë para kohë, që mos ta lanë pritore me nejtë me tjertë. Unë kom dyshu shumë, jam kanë 200-300% i sigurt që ajo e ka pas. Edhe ku murdhnu komunën që me kontaktu edhe me thirr me bë testin. Prap ka dalë, edhe ajo ka dalë negativ. Doktor, a ka mjaftueshëm mjete mjekësore për me përballu një fluksit madh të njerëzve të cilët edhe ju e përmendët shifrat, nuk është shifër e vogël prekja e njerëzve në Norvegji? Shqiqo, unë du me dhonë për hir të informimit të qytetarëve në Kosovë. Personeli shëndetësor në Norvegji për sot, mund në orën 17 që janë dhanat, janë 7.184 persona janë në karantenë. Personel shëndetësor. Kurse 299 veta janë të infektuar nga personeli shëndetësor në Norvegji. A 3.034 raste janë pozitive që janë testu. Prej 73.000 raste që janë testu, 3.034 ka dalë pozitiv. Që nga cila ko, doktor, është këtë gjendje, është këtë situatë në Norvegji? Prej 25 shkurtit. Që nga jo ko deri më tani pra është një numër po? Prej 25 shkurtit janë këto dhona. Do me thonë, 3.034 kanë rezultu pozitiv, 136 vetëm sot. Për momentin, deri në këtë moment janë të shtrim 238 pacienta në krejt Norvegjin, kurse në respirator janë 57. Doktor, a është bërë ndonjë personi tjetër të familjes ju i testi për koronavirus dhe si kanë rezultuar ata? Po shqo, unë nuk kom pas kontakt me pjesën tjetër, unë i kom 3 fëmijë që jetojnë në Oslo, që të tretë janë edhe ata mjek, 2 djemët kanë qenë në karantinë, edhe ata me dyshim që kanë pas kontakt me person me të infektuar. Djali, njëni prej tyne është dashur me bë testin, mas 8 ditë që ka qenë në karantinë, edhe ati i ka dalë negativ. Kurse djali tjetër nuk është dashur me bë test, nuk ka pas kurfar simptome, kurfar shenja, edhe që të dytë janë kthyer të hanën punë. Sa përkrani këtë pjesën, doktor, që nëse ju keni pasur kontakt me persona që kanë rezultuar pozitiv, atër duhet të izolohen, jemi duke u përballur me një gjendje thuajse në gjithë botën, është ky virus i cili ende nuk ka përfunduar, ende nuk është gjetur një kur për t'i shpëtuar këtij virusi. Në anën tjetër kemi edhe shumë ankesa të personave të ndryshëm në lidhje me izolimin dhe vendeve të ndryshme ku janë ngritur karantina për t'i shmangur pra persona që dyshohen që janë të prekur me njerëzit e tjerë. Po shqo, unë në emisionin tuaj javën e kalume të Jeta Gjarës, unë u befasova shumë me reagimet e njerëzve që janë karantinë. Ju lutem, nuk ka nevojë për ndonjë panik, nuk ka nevojë për ndonjë vizitë. Këtu në Norvegji, absolut nuk shkon kush kendin me e vizitu kur është në karantinë. E vetmja që duhet me pas kujdes, edhe se cilë ma mërmenja që janë vendosur në karantinë, janë të informuar shumë mirë që nëse kështohet gjendja me temperaturë, me vështërsinë në frymarrje, atëherë ata duhet me kontaktu personelin shëndetësor. Përndryshe, ju lutem, sa kush është në karantinë në Norvegji, as kush nuk shkon kendin me vizitu. Ka personeli shëndetësor, ministri i shëndetësisë në Kosovë, unë jam tonë kohën i kyqën në rrjetin e mediave në Kosovë. Unë përsafrëmi për cilë i punën e tyne. Ministri i shëndetësisë është të punu një punë jashtëzakonisht mirë. Unë e pas edhe reagimin e punëtorëve të shëndetësor të vitis, që u ankojshin që nuk po ju bojnë teste. Vetëm një gjatë duhet t'ja u them.
kolegëve atje poshtë. Si edhe nëse bon testin, edhe del negativ, nuk mundesh më kthy para 2 javë ditën në vend punës. Ata u ankojshin me gjas që të kthehen punë që t'ju ndihmojnë. Ka Kosova personel shëndetësor. Si duhet mbrojmë natë, çka duhet me bo si persona, individ të caktuar? Shqo, qeveria, Ministria e Shëndetësisë ju ka dhënë këshilla mjaftueshme. E vetmja gjë që duhet prej neve të rrim brenda. E vetmja gjë, jo të në Kosovë, po në krejt botën, po apelohet të rrim brenda. Doktor, faleminderit për gjitha këto informacione. Jemi mbledh këtu bashkë me një numër qytetarësh nga e gjithë Kosova për të diskutuar për atë se si po ballafaqohen me mbrojtje nga virusi COVID-19 qytetarët më të marginalizuar në Kosovë prej shumë etnive. Kemi njerëz që sot na bashkagjiten prej Pejës, Fushë Kosovës, Prizrenit, Komoranit, Vitomiricës, Klinës, gjithë do mblidhemi me pa qysh është situata në teren jashtë Prishtinës. Mes tjera do të pyesim çka janë të heq shtresat më të varfra të Kosovës në këtë kohë të ballafaqimit me COVID-19. Çka bojnë ata që s'kan qasje në ujë? Çka bojnë ata që s'kan as televizor me i pa mësimet që mund të bëhen online, tash në kohë izolimi, edhe me i pa informata që është më mbrojt prej koronavirusit? A ka me thellu dallimin mes shtresave smunja COVID-19? Pse duhet me rreziku të prit në rend për mjell? Çka janë të përjetu komunat e vogla që kanë ma pak resurse për me dezinfektu dhe me i dalë në ndihmë qytetarëve? Çka po bën pushteti qendror me i ndihmu që aty në komunave? Për me i diskutu krejt këto në studio koftu Emilia Regjepin, ministër pushtetit lokal, Bashkimi Bishin, aktivist dhe drejtori i organizatës Advancing Together, Veton Berisha, antar parlamenti nga Partia Liberale Egjiptiane, edhe Budimir Niçiçin, udhëheqës i qendrës mediale Çagllavic. Para se të shkojmë te paneli, së pari po shohim çka janë të përjetu qytetarët prej lagjeve më të varfra këtu në Kosovë, të shohim çka na ka thënë pjesëtarët e komunitetit Rom Ashkali Egjiptian kur i kemi kontaktu para disa dite me ekipin tonë lumtus. A keni dëgju për koronavirusin? Po, kemi dëgju edhe jem të interesun. Nuk kjo dhe me thonë vetëm Kosovë, po tonë Evropën o përhap. Po, sholas bëtë të naberon, kemi shumë kushtet të këqia e kemë na. A keni marrë masa për me mbrojt, maska, dorza? Se në dë njetë s'kena. Shkojnë bërë natore një mos që një ajro, edhe ato një ditë ma shumë nuk o të me shfrycu. Na s'kem budget që i ndrojmë çdo ditë, po merr vesh, apo do nuk kem çore se në përpuna s'jem, sot punojmë, sot hajmë, punojmë, s'punojmë, do të më dëru. Na pikë kuj nuk jena vizitu përveç media, po më mes televizorit që jem të i marrë ta informata, ballë po më nohem me majt e distancën po përnduke që kam e në ardhë puna shumë keq të na fush Kosovë. Me bu me rotë të na, njonit me bu me rotë, këtë Kosova ka më raj po shirën e me. A keni dëgju për koronavirusin? Po, kena dëgjue. Apo friksoni, a keni marrë masa mbrojtëse? S'kena masa mbrojtëse heq. Kena dëgjue, po, basi s'kime shka i merë, s'kem shka bojmë. A keni maska, dorza, apo rini në shpeja, i një mbyllë, a i një izolu? Te shpeja i në izolue, mrena jemi, asëvar kërkosh të në vizit heq, që tonë s'muje keqe po lajmëron që është balë, verës po thënë që të këtërin vdekje, nuk po di që ka mundit me konë kjo heq. Po i merë në informatat për koronavirusin? Informatat i kemë mes televizorit, nëse televizorin e kemë njëherë halot pagu, që a di që delë s'kem as me shka pagujmë, se na jem gjithë që përën privat, për para jemi dollë në për konta në për senit, ka kena mujtë, rezervë kemi këtë pak, mundu mrena jove më mbyllë mos me pasas me ungër heq. Qysh do të më mbrojt si prej koronavirusit? Për koronavirusit do të më mbrojt sa ma shpesh mila durt. Do me thonë kollitin e këna morë vesh si duhet me qitë dorën më mbrojt. Për moska s'kemi, dorza s'kemi, kur që s'kemi, qështët. A keni dëgju për koronavirus? Po. Qysh do të më mbrojt? A keni marrë informatat e duna? Po, du të me qitë maskën, dorzat, më rujtë ka gjasi shumë, më mbyllë mrena, më s'me dalë jashtë.
A keni marrë ju këto masa, a keni maska, dorza? Që në gjë vëlloj, kam krejti, kam këtë, po pënëm qaj qëtu me plakin këtu dhe e heka. A jeni vizitu për e kujt edhe ku po i merrni informatat për koronavirus? Vëlloj veç për televizorit, për tjetër kujna jetë. Qysh do të me mbrojt për i koronavirusit? Valloj, nuk di, janë do farë simptomat që po të kalëzojnë gjasa që janë, për që aty në mas shumë të po do të mëruhe. Jena në punë dhe punën e kena nalë, veç mbyllun për rina në shpe. Qështu të po mbrojnë mas mirë ti. A keni marrë masat mbrojtëse? Valloj, se s'ka, edhe ata që i bjen dikush i lojnë shtrajt që t'i jepin. Kështu të shpia, si ju që një orë që tash, zhvje kërkush me në këshyrë kur gjë, që e që shina mitë. Se na jesëm gjallë që të dalin punojmë, atëhere ha me pim. Kështu që kush nuk vjen me në këshyrë as kia veç, hupi mili, hupi zejtini, bukën përdojnë se dhe kanë shtrejtu edhe ma shtrejt, që ajo në ma shumë se smuja për në bëhet. Virus të shpia ki që s'ki me hongërë me pijaj, është i vdeku njeri. Kena digju për koronavirusën. Qysh do të më mbrojt? Ku po i merrni informata? Për televizionit. Do të më mbrojt do mi thonë mi latë durt, mi pastru durt, mi mojës mi në pastrëtim, mën edhe me që të maska pa nuk keman. A keni maska, a keni dorza? Jo, valla, dorza, as maska, as para, as kur gjë, jemi me qështë të tashti, se s'po kim kam, me një social për nëjnë, as po kim. Po rëni vetë mrena, apo po delni edhe jashtë? Po vetë mrena dhe pak që të ajsh në barë dhe mrena për. Korona është virusi, është një farë infektimi që çdo qytetari kisha luçi duhet minajt gati vetë. A keni marrë masat ja, keni marrë dorza, keni marrë maska për më mbrojt? Na me të kalëzu drejtsinë me të kalëzu, na nuk i kem mjetet për maska edhe për dorza. Na jem një komunitet që komuniteti jonë gjithmonë ka jetuar në përbutërinat Prishtinës. Edhe nuk i kem kushtet për ta. Për atë arsye ju falenderoj edhe juve që keni marrë pjesë me marrë masa për këta punë. Sepse qeveria jonë i kisha lu qeverinë që të merë masa ndaj komunitetit tonë Rom Hashkali Egjipjan. Do me thonë, ne kemi të qartë që njerëz me rrogat sigurta në këtë kohë nuk e kanë mas vështiri. Mas vështiri e kanë në këto momente dy kategori, sektori privat i cili varet prej qarkullimit njerëzve e momentalisht krejt jemi të izolum, edhe sektori i njerëzve të varfën. Këta që i ndigjum që na thanë, na jemi njerëz që jetojmë në mbeturinat Prishtinës. Faktikisht, sot po flasim për njerëz ma të varfërinit, qysh ju në të e kalu qëtë fazë. Bashkim po du me nis me ty se punon me këto komunitete, qka është nevoja urgjente për këto komunitete? Qka muj me bo? Shumë është vështirë me përcaktu se qka duhet për më bo të pas parasysh faktin që kemi të bëjmë me një komunitet i cili është skajshmërisht i marginalizum, edhe që jeton në margjina qosnisë dhe ka edhe kufizime përsa i përket informimit. Qasja në informat në këtë situatë pandemis, mendoj që duhet me qenë emergjens numër 1, qasja numër 2, cili duhet mu pas konsiderat është pakoja e asistencës në ushqim edhe me mendu ma lërë se qka duhet me bo me këta njerëz. A është të ndodhë që kjo pako asistencë? A është të ndodhë diqka për ta? A është të ofru diqka për ta? Me atë sa une si organizatio qeveritare edhe raportet monitorimit që kemi prej terenit, po flasë në gjithë teritorin e Kosovës edhe gjitha komunitetet, është të ndodhë diqka. Duhemi me pas parasysh që komunat kanë kriju, si mas kompetencave kushtetuse që i kanë këtë situatë emergjensës, e di që i kanë kriju ekipet komunalit emergjensës, edhe gjithë shka që ka është të ndodhë momentalisht, duhet me ndodhë për mes tyne. Mirë, e patëm qytetarët e lagjeve 28 dhe 29 në fush Kosovë. Këta tha neves nga ka ardhë kërkush. A ke informat ma të fundit? Në ndërko, a kam pas këta asistencë? Shumë është fështirë me prit në qëtë situatë të emergjensës kushtliria kufizume me shku derë për derë me pyse se qka është të ndodhë. Me atë sa unë jam djeni, ekipet komunale në fush Kosovë e kanë listën e përfitusve në këtë rast me atë sa na disponojmë me informat, e di që pakot asistencës veç janë distribuime sipër për me skryqit kuq Kosovës, organizatës Rahmeti, edhe disa organizate e tjera që janë bashku në kuadrë të ekipit komunal. Edhe me të pytash, sojnë i mënë situata e mramshme, votimi,
kundër përmergju qeverin, që tyne njerëzve të varfën, a jënë ma mira, a jënë ma keq këta? Apo njëjtë? Une du më u thirë në Institutin e Mbrojtjes Shëndetit Kombëtar, edhe me një moment e ti që është thonë që situata e stresit ndikon ma shumë në përhapin e pandemisë dhe gjendje shëndetësore, pasi që kemi të bëjmë me imunitetin. Gjendje e mbramshme, për mua dhe për gjithë qytetarët e Kosovës është komplet e papranueshme, për arsye se një situatë e pandemisë është vu komplet në plan në dytë, edhe është orientu gjithë diskursi i mbramshëm që i kom përcjell në interesa partijake, edhe duke anashkalu interesin e qytetarëve të Kosovës. Kjo për mua është e papranueshme, të pas parasysh faktin që Kosova është u kalu në për situatë emergjencë, pas edhe shtetet tjera të Evropës, edhe duhet me u koncentru, gjitha fuqit e Kosovës duhet me u koncentru në adresimin e çështjeve që kanë me këto komunitete dhe me komunitetet tjera, të fillu për komunitetit biznesit. Duna me theksu një fakt që prej reportajëve që kemi pa ma herët, në komunitetin në Roma shkali egjiptian 13% komuniteteve punojnë. Po flasë njës që gjenerojnë të ardhuna, njës që punojnë në institucione ose ku do qoftë. Përderisa në populatën në shumis nivel kombëtar jënë 29% është nivelli popullsisë. Dhe më thonë, pakot e emergjencës në këtë rast duhen mu konsideru si prioritet emergjent, mirë po, gjithë forcat duhet mu koncentru në ekipet komunale të emergjencës. Po du me përmena dhe një fakt. Të i pas parasysh situatës se qysh është të ndodhë, shumë keqpërdorime janë të ndodhë edhe prej subjekteve politike. Kur flasim për përhap... Një folë për ndihma humanitare, keqpërdorim të ndihmave humanitare? Po. Edhe flas me plot kompetencë se në qëtë situatë pandemisë, njerëz janë të keqpërdor, janë të politizu pandemin për pojena politik. Kallëzëm që të ndodhë kjo? Shumë thjesht. E kemi shtabin e emergjencës që është kriju në fushë Kosovë, e kemi... Shtabi e emergjencës nga kush? Kryqi kush ati kush tjetër? Kriju për subjekte politike dhe organizateve qeveritare. Edhe? Edhe e kemi Ferizaj ndihmon Ferizaj, që është një ekip i njerëzve që janë shoqatat bamirësisë edhe subjektet politike, mandej propaganda ndryshme që shkojnë njerëzve dhe shpërndajnë dorza në komunitet, edhe paradite janë subjekte politike, mbasdite janë aktivist, për mua është komplet e papranueshme edhe për hap konfuzion edhe në komunitet. Me këto po du me përqu mesazhin që gjithë qytetarët e Kosovës pa dallim goditen për këtij fenomenit, mirë po ka kategoritë e njohshme të kësaj shoqënisë që nuk janë veç komunitete romashkali egjiptiane, unë me këtë rast po du me përqu mesazhin që kemi komunitete të njohshme, që janë me aftësit kufizume, që nuk janë përfitu asistencë sociale, po ka nevoj. Kemi njës këthym, kemi njës zhvendosun, kemi azil kërkus, që janë në përqendra, që duhet me qenë kompetencë e këti vendi e këti shtetit. Duhet me pas parasysh një fakt që subjektivizmi i këti shtetit është cenu me faktin që ka kriju një amulli shtesë në këtë situatë që jemi. Mirë. E kemi vetonin këtu, su pajtove veton? Jo, s'pajton absolutisht. Një arsye pse ka marrë në emision, është një mundësi shtesë më informu edhe me kanë të sinqert me opinionin për gjendjen e saktë këty në komuniteteve. Nuk mendoj zoti Bishi që është moment për me kanë ky diskurs i diskutimit edhe me akuzu të tjerë, kur ne të gjithë, bashkë të gjithë, pas një dallim do duhem të merrem me këtë situatë. Apo na ka dhënë përdima, çish janë të shpërndar? Unë jam deputet në Kuvend të Kosovës dhe prej fillimit, domethënë prej momentit kam përshëndet masat që i ka marrë qeveria për izolim. Masi je deputet veç qaroja publikut për informim? Po. A e ki votu për mbrëmjen e qeverisë? Edhe du mi dhënë arsyet pse e kam votu. E ki votu? A je ma pak i stresum ti, se kalzoj për stresin e njerëzve bashkimi, ti je mirë sot sabah, je mirë? Absolutisht nuk jam mirë. Pse mërsi e mirë? Pse kam votu për me dhani zgjidhje emergjente. Bo çka ki do është ti mbrëm? Jo, absolutisht. Se nuk je mirë? Me 14 thimujt unë në Kuvendin e Kosovës e kam paraqit gjendjen e komunitetit në tërësi. Pos masave që kam përshëndet, kam kërkuar mbështetje buxhetore institucionale nga direkt kryeministri Kurti në Kuvend të Kosovës
dhe nga qeveria dhe nga njerëz qeveris është kërku që unë me shujt edhe me votu buxhetin. Po asë një centi para pam për situatën aktuale, ku buxheti është miratu në situatë aktuale. është kriju shtabi emergjenca nga qeveria. A ki votu buxhetin? Jo, nuk e kom votu sepse s'ka pas asë një linjë buxhetore cila është para pa për këto komunitete. Në të njëjtën kohë, me datën 20, ju kam drejtu me letër publike edhe letër zyrtare kryeministrit Kurti, ku kam kërku që gjendja është alarmante, nevojat, rreth 15.000 familje janë në gjendje të ranë edhe ekonomike, edhe nuk kanë qasje as në ujna, në kolonije të mbim beturina, në tash e kemi situatën në Piskot, do më thonë jetojnë mbi kanalizime dhe ba thirrje prej zyreve, lani durt, mbani pastërti, ndërsa njerëz jetojnë mbi pa pastërti. Ndërsa me datën 20 kam kërku nga kryeministri. Çka i që i ka ndo 2 ndihma sociale, 2 ndihma sociale. Është veprim i mirë. Po këto janë vetëm 3% njerëzve që kanë marrë. Çka me kategori tjera, cilat janë kanë punë, kanë pas të ardhur auditore dhe në mramje tash si mi ja dal. Domethënë kanë pas rezerva për 2 Çka ki sugjeru ti? Sakt, çka ki sugjeru? Sakt me dal, me bë ekipe, cilat janë mobile, të mbrojtura, dhe me dal me vlerësu situatën dhe me dhënë ndihmën emergjente, që është në radhë parë, mos më kriju situata të tilla, por ekipe të mobilizuar dhe me u dërgu miell, ushqim, gjana ushqimore. Nëse burgos një njeri, është parim, është rregull, ki për obligim ja siguru ushqimin, mirëmbajtjen dhe çdo gjë. Në këtë rast ne jemi të izolum në formën e burgut dhe ata njerëz pas pak dite, domethënë edhe rezervat që i kanë pas nuk kanë mundësi. Për me korrigju zotin Ibishi, veprimi më i mirë që ka ndodhur në fushë Kosovë ka qenë mobilizimi edhe i shoqërisë civile, edhe i aktivistëve dhe është bërë shtabi emergjent në mungesë të veprimit institucional dhe ata janë detyruar me kriju shtab dhe me kërku ndihma prej organizata, prej shoqata, prej njerëzve të caktuar. Domthonë këtë rast, derisa ne institucionet nuk mund të bëjmë gjë, nuk është në rregull, ne institucionet, ju shoqënia civile, organizatat, domthonë është mirë me i lanë njerëz me vepru në forma të veta, shumë në rregull. Cilat janë në mbijetesë. Që tu ndohen sendet, që ta shpjegojmë diçka. E kemi zonjën ministre respekt shumë të madh për to, e kam kolege shumë të nderuar. Megjithatë kam shpresuar sepse zonja është në shtabin emergjencave, domthonë kur janë marrë vendimet. Dhe asnjëherë këto komunitete nuk janë diskutuar. Domthonë nevoja, gjendja tyre nuk është diskutuar, nuk është trajtu, akoma nuk kam një përgjigje zyrtare në raport me kërkesën time e cila është zyrtare. Dhe sot ne këtu kur po flasim, njerëz janë terren duke i rrezikuar me prezencën e njerëzve. Unë kam dalë personalisht. Kam vizitu familje, atë sa kam pas mundësi. Normalisht edhe jam rreziku, po s'ka pas rrugë tjetër, sepse kërkesat, nëse hap profilin tam edhe adresën tame me qindra mira, kërkesa ka për nevojën elementare. Ne jemi në gjendje të jashtëzakonshme, në gjendje emergjente dhe duhet të veprojmë mbi bazën emergjente. Shumë në rregull. Na jemi dakord deri në momentin e caktuar që duhet me u ndihmu. Ky është parim. Edhe gjithë duhet me bashku forcat rreth kësaj çështje. Ato se çka une po insistoj edhe peshosit defekt, është që këto organizatat jo qeveritare, shoqatat e bamirësisë, diaspora që është të dërgu pare këtyre shoqatat e bamirësisë, duhen mu bashku rreth ekipeve komunale të emergjencës. Për arsye se aty ndodh koordinimi i gjithë shkafit. Nuk është reale me prit që gjithë shka është e mirë, dikush ka me marrë 3 herë ndihma, dikush nuk merr asgjë. Ministri tregon asnjë veprim komunal nuk është ndërmarrë në asnjë komunë, tani po planifikojmë. Jo, është ndërmarrë. Po jo vinë në komunën e 5, mram është miratu buxheti, përkundrazi. Miratuat një buxhet Përkundrazi. Zonja Rexhepi, çka u ndodh pra? Tash ti japi dhëna Është e mundën që kur gjo s'keni bo për komuna që po thot zotni Berisha? Zahvaljujem se Jeta pre svega što ste me pozvali, što mogu biti deo ovog panela i što mogu informisati sve naše građane šta smo mi do sada kao vlada preuzeli sa svim preventivnim merama oko suzbijanja koronavirusa. Znači, ovo je nešto što... Ja sam član komisije... Emilia, për komunitete ma specifikisht për du me ditë. Ku i keni čundi? Koronavirus je nešto što pogađa sve zajednice, nešto što ne razlikuje da li ste bogati, siromašni, nešto što ne razlikuje u kom delu grada vi živite. Sa odgovornošću mogu da tvrdim, jer sam deo te komisije, da mi 2 nedelje, 24 sata radimo na
suzbijanju inficiranosti koronavirusa našeg stanovništva. Vaša emisija posvećena je jednoj težoj kategoriji našeg stanovništva, to su siromašni ljudi i ljudi koji žive od jedne dnevnice koju zarađuju svakodnevno. Samo želim da demantujem moje kolege koji iznose činjenice koje nisu tačne, zato što prvo, vlada nije imala budžet. Prvo smo trebali da izglasamo budžet. Ona osoba koja ne glasa budžet, koja ne brine za svoje građane, bez obzira koji su, za mene ne može govoriti o ničemu, i bez obzira koje političke partije i bez obzira koje nacionalne zajednice. U ovom momentu, kada se ceo svet bori protiv koronavirusa, u ovom momentu kada veliki deo naše populacije je siromašan, kada predsjednici opština, svi predsjednici, svi gradonačelnici, 38 opština, ja sam lično posjetila izolovane opštine koje su Klinu, Vitinu, Mališevo, nijedan političar nije bio dole. Znači, predsjednici opština su toliko dobro organizovani u granicama njihovih mogućnosti. Ne možemo od njih zahtevati nešto, nisu imali budžete, nisu mogli ništa da funkcionišu. Sada je malo situacija drugačija. Evo ujutru kada sam dolazila na ovamo, predsjednik opštine Prizrena mi je tražio spisak imena najsiromašnije kategorije društva da u toku dana mi podelimo. Znači, polako, ne dižimo paniku, ima prostora za sve, državna rezerva za brašno postoji, dobili smo veliki fond, državni novac sada koji će biti usmeren za medicinsku opremu koja će se raspodeliti. Vidite, za 10 dana od dobijanja naše države infekcije od koronavirusi, uradili smo sve moguće što je bilo potrebno. Gospodine Beriša, vi niste ni glasali budžet, a govorite o vašoj... Ja znam da je gospodin Albert Kinoli, ja znam da je gospodin Albert Kinoli ispred romske zajednice zahtevao hitnu intervenciju. Edhe ata që kanë votu budžetin dje e kanë votu rëzimin e qeverisë. Po du me përfshi edhe Budimirin, po vjen prej Gračanicës, Budimir, kako je koordinacija između Gračanice i centralne institucije i šta se dešava u Gračanici? Kako ljudi preživljaju i najsiromašniji preživljaju ovo? Pa, u Gračanici, mislim, ljudi su uplašeni svakako jer ovo je nešto novo što je pogodilo čitav svet zapravo. Kako ga zovu stručnjaci, taj nevidljivi neprijatelj i teško je da se protiv toga borite. I izlaze ili su unutra sve? Pa, ja sam jutros bio do Gračanice da platim struju. Ljudi koliko toliko normalno funkcioniše život, apoteke rade, prodavnice prehrambene robe rade, opština radi, banka radi, malo je ljudi na ulici, ali završavaju ljudi te potrebe koje imaju. Naravno, poštuje se ovo ograničenje koje je ograničena sloboda kretanja koju je uvela vlada pre 2-3 dana. U tom periodu nema ljudi. Slučaje infektirani nemate u Gračanicu? Nema. Da li ima, to samo Bog zna, ali registrovanih slučajeva prema zvaničnim podacima nema. Nema. Sinoć je Marko Đurić, pošto on svaki dan na društvenim mrežama postavlja nekakav izveštaj sa Kosova, moramo iz Beograda da se informišemo, i naveo je da je bilo 11 testiranih u srpskim sredinama, ali da su svi bili negativni. Tako da nema, ljudi su, postoji oko 100 ljudi koji su u toj preventivnoj izolaciji, koji nemaju nikakve tegobe, ali su u izolaciji. To je juče kazao komandir policije u Gračanici. Govorim za teritoriju opštine Gračanica. To su ljudi koji su ušli iz Srbije ovih dana, ovih nedelju dana, pa koji su dobili preporuku da ostanu u svojim kućama. Njih policija redovno obilazi i oni su tu. To se ovih problema sa hranom i ostalim tiče. Uglavnom ljudi nemaju tih problema. Naravno, postoje oni najugroženiji ljudi, stariji i siromašni, ali formirani su nekakvi krizni štabovi u Gračanici. Opština Gračanica je to formirala. Tu su mladi volonteri, mladi ljudi koji pre podne ujutru, kad je dozvoljeno to kretanje, oni obilaze te starije ljude, nose im tu humanitarnu pomoć. Postoji i dom staraca u Gračanici, tu je 8 ljudi smešteno.
za sada nemaju problema. Je li ima sistem edukacija online opciju za učenici? To je zapravo najveći problem. Malo se sad stvara ta konfuzija kod naroda, kod Srba pre svega, jer i pre neki dan sam to zapravo i rekao. Sad Srbi sa Kosova znaju šta se dešava u Beogradu, Nišu, Kragujevcu, tamo Valjevu, jer prate beogradske medije, a ne znaju šta se dešava tu, ovdje u lokalu. Jel ima sistem da neko koji je išao u školi, da to vidi, tu lekciju vidi online ili nema sad? Da, s obzirom da obrazovni sistem, odnosno škole u srpskim sredinama na Kosovu funkcionišu u sistemu Republike Srbije. Postoji, znači na RTS-u i postoji poseban kanal gde učenici mogu da prate. Također su povezani preko Vibera, Facebooka sa nastavnicima, profesorima i svakodnevno po ceo dan zapravo dobijaju zadatke i uputstva šta da radi. Budimir, подумай përfshi njerëzit që po na presin Skype, подумай hite Isak Skenderi, i cili po ashtu është në Graçanic, kisha pas qef, regjia me nam ofru me i po të gjithë dhe me na kallëzu çka është brenga kryesore tëne. Përshëndetje Jeta dhe përshëndetje të gjithë panelistëve. Në parim momentin që shpërtheu lajmi për pandemin e virusit korona, një prej brengave kryesore të komuniteteve ishte që se mundet me shkaktu një krizë humanitare, të e marrë parasysh faktin se shumica e njerëzve të komuniteteve janë të papunë dhe varen nga ekonomia ditore. Për fatin e mirë, përgjigja e institucioneve të Kosovës dhe aktereve tjerë, si shoqërisë civile dhe organizatave humanitare bamirë se ka qenë e shpejt, dhe ato hapët e cilat janë ndërmarrë me ofrimin e ndihmës sociale të dy fisht dhe ditë përpara kohës, me shpërndarjen e paketave ushqimore dhe higjienike, dhe me formimin e shtabeve të krizës në nivelin lokal nga organizatët shoqërisë civile lokale të komuniteteve edhe parti politike, ka ndikuar që kjo sfida e shpërthimit të një krize humanitare është evitu. Tani duhet të mendojmë për një kontinuitet të ofrimit ndihmave të veçanta të këtyre komuniteteve, të e pas parasysh faktin se varfëria e madhe mes këtyre komuniteteve mundet e paraqet një rrezik i madh i shpërthimit të pandemisë në mënyrën shumë më shpejt edhe shumë më të vështirë të këto vendet. Ato se çka ende jemi të e vrejtë si mungon, veçanërisht kur është shkollimin pyetje, friga që kjo situata mundet matej me i rrit hendekun në arsim mes fëmijëve të komuniteteve edhe fëmijëve shumic, vetëm për shkak se ne e kemi vrejtë që ekziston një mungesë të hardverit, por edhe qasjes në internet të këto lagje, të këto fëmijë për mu marrë pjesë aktive në ato detyrat të shtëpisë ose kontakte me mësimdhënës. Faleminderit Isak, pyetjen tënde është? Pyetja është se cilat janë planet, a ka qeveria plane për me ndërtu një plan të veçantë specifik përgjigjes emergjente ndaj këtyre komuniteteve, të e marrë parasysh situatën e tyre të veçantë, ose mendojnë që trajtimi tyre në mënyrën e barabartë është i mjaftueshëm. Faleminderit. Kisha pas shefe dhe Bajrami Lazin me ndigju pyetjet, të ngjojmë disa pyetje, mas ne përgjigjemi. Bajram, ty të kemi me za, urna, a muj me ta ndigju pyetjen? Përshëndetje Jeta për ty dhe për mësafirët në studio. Jeni që theksoj se komunitetet mashalive egjiptian janë komunitetet me çavën më të të edukimit, njëkohësisht edhe dedjesimit. Unë kam fakt disa pyetje për panelistët në studio. Pyetja ime parë është sa keni informacione sa ka bërë ndonjë pjesëtar i komuniteteve dhe mashalive egjiptian testin për COVID-19. Nëse ju, a besoni se nuk ka asnjë të prekur, për shkak se unë besoj që pjesëtarët e komuniteteve dhe mashalive egjiptian nga frika mendoj që nëse kanë disa simptoma, prapë nuk e kanë bërë testin për COVID-19. Gjithashtu pyetje tjera janë se zoti vetëm Berisha tha që deri më tani kanë bërë disa kërkesa, mirë po
Ne dim që qeveritë e kaluara, zoti Veton Berisha ka qenë pjesë e opozitës. Në këtë rast ato parti ka qenë tash pjesë e opozitës. A keni kërkuar ndihmën e partive opozitare, gjithashtu vetë Elbert Krasniqit dhe deputetëve të grupit 6+, për me adresu kërkesa të tua të veçanta apo për me të përkra në ndarjen e buxhetit për kërkesa ndaj komuniteteve mashtalive egjiptiane. Gjithashtu ne dim që funksionojnë shumicën e komunave shtabet emergjente, sa i keni vizitu ju atë shtabe, dhe sa keni kërku që atë shtabet kënë përshirjen nga radhët e komuniteteve mashtali egjiptiane dhe rëmë. Faleminderit Bajram. Jo, mos na bo shumë pyetje, se na blokon mandej. Me njëherë vetë na mund shmi ju përgjegjë kësaj pyetje. Po, unë sigurisht që kam kërku mbështetje, e din, do më me 14 mars veç kam kërku publikisht mbështetje edhe në kuvend që të kemi buxhet edhe linjë dhe plan konkret për menaxhimin e emergjencave dhe situatës të komunitetet. Prej atë ditë edhe sot që po flasim, akoma unë nuk kam marrë një përgjigje publike dhe në të kundërtën, me qenë supermen zoti Elbert Krasniqi, unë kam kërku drejt për drejt mbështetjen e tij në kuvend dhe aty për aty jam refuzu dhe thjesht është kërku që me shujt, sepse arsyetimi ka qenë që të gjithë njerëz i ka virusi, është shumë e vërtetë që i ka virusi. Megjithatë gjendja e komuniteteve tona është në pozitën e tillë që nuk arrin t'i përballojnë më shumë se 2 ditë mbi jetesës shoh për gjëra elementare. Edhe zoti Berisha i informuam, a ka bërë testin dikush për komunitetin? Pikërisht kjo është fatmirësisht deri tash nuk ka publike që kemi të infektuar. Megjithatë, unë jam shumë i bindur dhe kërkoj nga institucionet urgjentisht të krijojnë ekipe mobile, të krijojnë mekanizma dhe dalin të testojnë familjet, sepse ata jetojnë. Nuk bëhet nëse s'ki simptome. Ata kanë simptome dhe nuk kanë qasje. Për shembull nuk kanë qasje as në shëndetësi sepse janë të izoluar. A dini ju dikon që ka simptome nuk ka qasje? Sot me i kallëzu qeverisë dhe i shojmë. Jo, nuk ka pas konkretisht, por megjithatë ata jetojnë në ambientet e tilla që s'kanë qasje as në telefona, as në media, as ka mundësi. Apo thua ty si deputet s'din me të kontaktu telefonat? Jo, unë i ftoj nga këtu, le të lajmërohen kudo, jo vetëm tek ne, kudo, secili simptom i parë që mund të jetë, kudo që ata dinë në Kojshi, nëse nuk dinë vetë në Kojshi dhe Kojshia mund ta dijë se ku ta adresohet. Kudo dhe mos presin që të bëhet gjatë. Problemi shqetësimi jonë kryesor është në vendbanimet e përqendrume. Secili po themi izolonu, dini lagje, po atë reportazhin që u bën fush Kosovë. Ata janë rrugë, ata janë bashk, ata janë duke vepruar bashk, nuk ka distancë tek ata. Unë shikoj nderuar veç me ju theksu, duhet me shku, nëse keni simptome, siç është temperatura apo dhimbje të muskujve, duhet me shku te qendra e mjekësisë familjare më e afërta të lagjes tënde. Jo në Kojshi. Të lutem mos shkon në Kojshi, me infektu edhe Kojshin, shko në QKMF, qendrën e mjekësisë familjare. Edhe ambulanta në për fshatra. Edhe ambulanta në për fshatra, si që po thot ministra, ambulanta, aty e kam fjallin, ambulanta, qendrat mjekësisë familjare. Sipas informative që kemi prej terenit edhe flas me plot përgjithësi, pasi që jemi në kontakt me komitetet për komunitete. Në për çdo komunë, i kemi listën e kontakteve, e kemi linjën e volonterave edhe ekipet e emergjencës komunale, nuk ka informat që kemi simptome të tilla prej radhëve të komuniteteve këtë rast romashkali egjiptian. Për ma tepër, çka du me përmend edhe i komet bësh publikut me thonë, është që asistenca sociale duhet me qenë e koordinume, e thash më herët. Çështja e dytë është se duhet me qenë një ekip i profesionistëve i cili merr pjesë në çdo ekipe komunale të emergjencës edhe duhet me di se çysh me shpërnda asistencën tek komuniteti. Nuk flas për koordinimin kush merr më shumë, kush merr më pak, atë sa flasim për preventivën në qasjet. Që këtë rast rolin kryesor ka qeveria. Mirë, apo me dëgju Komunat në lidhje me qeveria, kemi administreshën e pushtetit lokal, e ka mekanizmin drejt për drejt të komunat, me që ekipe, me informu, ne kemi problema me informimin. Situatat emergjencës, kompetencat ekzekutive i ka kryetari komunës. Une e përgëzoj ministreshën vërtet mirë çka do të ndodhë, çka ka ndodhë deri sot. Jemi në javën e tretë dhe ballafaqimi është përballë konkretisht. Jo ndodhima sociale shumë herë 2 herë. Çka ka ndodhur, u kallëzu. Po s'ka millje, nuk kanë ku xejnë. Domethënë problemi është trajtimi, përballja në kolona nuk xejnë. Çësia e njerëzve tonë është e kufizuar, nuk është e tillë çysh është. Unë mendoj që duhet një pako emergjente. Ndoshta kufizimi për momentin, nuk jam kundër ndamjes të dy.
por duhet të reduktohet që të përfshiheshin Dhe të mil ka, mos e përhap që të është mil s'ka, mil ka. Po s'kan mundësi me mrime, me blehet, sepse blehet nga njerëz që kanë qasje më të madhe. Furat kanë buk, mil ka hala si jemi situatë ku duhet me paniku. Më falë, paniku është nëse barku unë dhe fëmijët ka nevoj për gjana ushqimore, paniku është mrena. Të jemi të sinqert, veç të jemi të sinqert me situatën të teren. Zvesoj kush nga këtu... kemi shku me intervistu. Absolutisht. Shqyqeni, vetë intervistën ju. Nuk kemi nevoj absolutisht, pavarësisht, a jam pozit apo opozit. Duhet jemi të sinqert dhe duhet kërkojmë bashkarisht të qeveria dhe tek ne, se cili ta krynë rolin e vetë. Cila qeveri, po ti e ki votu murdzu, qysh po do me kërku ta shqeverisht. Absolutisht, mram, unë deri mram... Ti e ki rëdzu. Ajo është në veprim, vazhdojnë me punu. Deri në zgjedhjen tjetër dhe ta shojmë qeveria tjetër se çka do të bëjmë. Mirë, bashkim? Këtu po përzihen sendet. Në situatat e emergjencës, për përsëris prap, kompetencat ekzekutive janë të kryetari komunës edhe drejtoratet e caktuar kuadrat komunës. Unë po du Tarik Mushiqin, studenti bosnjak për bajës 5 me ndigju, edhe pas ti Ridvan Gashin. Të ndigjojmë. Okej, ja sam Tarik Musić, studiram u Prištini, živim tamo trenutno, ali sad sam došao vamo u Banji. Htio bih se zahvaliti svima, pogotovo vašoj emisiji koja nam je pružila mogućnost da se obratimo. Imam pitanje za gospođe Emilije Redžepi. Da li su preuzete mjere u opštinama gdje žive Bošnjaci i druge zajednice koje ne razumiju dobro albanski jezik, da se podigne svijest u vezi ovog virusa i da ne bi bilo neke diskriminacije po bilo kojoj osnovi? Hvala lijepo. Tash edhe Ridvanin po du me ndigju. Ridvani na vjen prej fush Kosovës. Urdhno Ridvan. Përshëndetje Jeta, faleminderit për ftesë, përshëndes musafir në studio dhe ku më kërku ma herët që të kyqem, po ja momenti edhe dua të lidhe me bashkimin apo edhe me musafir aty. Si që dihet, kryetari i komunës ka formu një shtab, edhe ne këtu në lagjet ku banojnë komunitetet Roma Shkalje Gjipjan, e kemi formu një shtab ndim si cili do e ndihmon komunën. Jemi diku 4 parti politike dhe 3 organizata OJQ që themi, jemi bashku edhe kemi formu një shtab ndime si cili do e ndihmon komunën me informata, po edhe me bashkërëndimin apo bashkëpunimin që do ndajmë ndihma për familjet në nevoj. Të dua të ceki që kryetari komunës si udhëheqës i shtabit ka marrë vendim që t'i ndihmoj 500 familje me buk. Është ditë e 6 që po ndodh kjo edhe në dha premtimin se sa do zgat kjo situatë, fush Kosova nuk do ketë problem për buk, po flas. Dërsa gjitha ndihma që po vinë, nga gjitha organizatet po vinë të ky shtab i lagjes edhe po ndihmon familjet për atë është formu që mos duplifikohen senet. Faleminderit Ridvan që prej terenit po na kallxon lajm të mirë, jo veç ze. Tash me njerë unë po du me njerë pra me ndigju jo veç juve, sa ma shpejt me i përfshi komuna tjera që po na presin linjë, kisha pas që prej Darkos, me ndigju prej Smajlit edhe prej Dushanit. Darko, a muj me hi me ty, ti si u Goraždeva, su Peć, jel imaš neko pitanje za nas? Pozdrav pre svega svima vama. Ja bih svoje pitanje započeo jednim saopštenjem koje je juče objavila grupa nevladinih organizacija okupljenih oko platforme Empirika i koja kaže i upozorava da COVID-19 deluje kao jednonacionalni virus umjesto da bude nadnacionalni. I ovdje se ukazuje na nepoštovanje i nedostatak službenog prevoda. Zvanična saopštenja vlade Kosova dolaze sa zakašnjenjem do srpske zajednice, konfuzije oko prelaza, ulaska i izlaska na Kosovu, to su samo neke problema. A Darko, da te pitam, kad dolaze ove informacije s kosovske vlade, gde ih vidite? Gde se to transmituje na srpskom? Pa, ono što stiže do nas uglavnom stiže preko lokalnih srpskih medija, uglavnom na Kosovu, mada to, kao što se upozorava u ovom saopštenju, dolazi sa jako velikim zakašnjenjem. I moje pitanje za jedan deo vaših gostiju, dakle za gospodu poslanike, ministre
i gospodina Baškima je kako komentarišete ovakvu situaciju i da li je ovde neophodna saradnja, dakle, između kosovskih institucija i onih srpskih koji funkcionišu, dakle, po sistemu vlade Srbije. A pitanje za kolegu Budimira upravo je vezano za ova obaveštenja. Mi u srpskim sredinama često imamo priliku, dakle, u ovih nekoliko nedelja da vidimo razne obaveštenja koja se kače po banderama od strane, dakle, tih srpskih institucija. Nema ih mnogo u medijima. A šta kažu ona obaveštenja? Pa uglavnom, recimo, imali smo ovde u Goraždevcu obaveštenje vezano za mere koje treba preduzeti kada je u pitanju zaštita od virusa, kućna izolacija i sve ostalo. Dakle, koliko te institucije i političari i srpske zajednice su korektni u ovakvim situacijama prema redakcijama i medijima, to je, dakle, drugo pitanje za Budimir. Faleminderit shumë për pyetjet mira. Darko, e tashte Dushanin veri, po du me shku, me ndigju çush i keni ju punt atje. Dushan, a je mirë? Hvala Jeta, drago mi je da ste mi omogućili da budem deo i ove emisije. Mislim da je suvišno malo sada pričamo o vladi. Mislim da smo stvarno, blago rečeno, smiješni da danas pričamo o vladi, a gde 200 zemalja priča o jednom virusu, jednoj smrti koja nas okružuje sve nas. Mislim da je sramota. Što se tiče severa, generalno radnje su dobro opremljene, funkcioniše, ljudi rade. Imamo problem zato što, ajde kažem, imamo i krizni štab koji je pri srpskim institucijama i kosovskim institucije. Malo je, ako bi poštovali odluke i jednih i drugih, mi bi faktički iz kuće ne bi izašli. Zato što je po sistemu Srbije policijski čas od 5 sati, tako da faktički posle podne mi ne bi mogli da izlazimo ako poštujemo i kosovske i srpske institucije. Dushana, ki pyetje për neve, faleminderit për raportimin që po na e jep. A ki pytje? Ima. Da li, ono što je rekao i Darko, koliko je saradnje između srpske i kosovske institucije, gde, na primjer, ne de Bože, sutra ja se razbolim. Ako idem u bolnicu na severu, da li mogu da odem u neku bolnicu i da ću da znam da mogu da pričam na srpskom s nekim, možda za ministarku, i da li ostale zajednice i srpske zajednice južno od Ibre imaju mogućnost negde, ako ne u srpskim bolnicama, gde mogu da se prijave, da se testiraju i da mogu na svom jeziku da obave razgovor sa doktorom i tako dalje. Shumë pyetje mirë, faleminderit Dushan. Smal Demaj, jenë klin, qysh është situata atje edhe cila pyetja jote? Përshëndetje Jeta për ty edhe për panelistët në studio. Përshëndetje për zbretën në të qëllum. Pastaj uroj që kjo sfid ta shpiroj botën edhe Kosovën që të ka prur kjo pandemi. Ka pas dëshirë mi ja bë një pyetje ministrët, zënia Mila Rexhepi, edhe pse me herë të dëgjova kur tha përmendi Klinën, edhe pse shumë pak e kuptova, ndoshta gjuhën. Që pas shef në drejtu me një pyetje, kur e dim se komuna e Klinës ka qenë komuna e parë që është identifikuar rasti me koronavirus, për të rritur sot në 71, mirë po falë menaxhimit të mirë të kryetarit komunës edhe të institucionet tjera komunale, në Klinë nuk ka pasur raste të tjera. Në datën 16 mars, zonja ministre Emilia Rexhepi ka vizitu komunën e Klinës, është e vërtet, dhe kryetari i komunës nga aty ka kërku mjete, gjana ushqimore, ka kërku për spitalin, edhe për mjete për spitalin, gjana ushqimore, edhe për qytetarët. Mirë po, pas takimit, kur ne si qytetarë kemi bisedu me kryetarin e komunës, edhe me njerëz tjerë kompetent në shëndetësi dhe në qytetarë komunale, kanë thonë, kanë tregu se të gjitha ato kërkesa kanë hasë në vesh shurdhër dhe asë një rezervë për një kohë të gjatë nuk është dërguar në komunën e Klinës. Faleminderit.
Faleminderit Smali, pyetje shumë e mirë. Smali është student juridikut prej Klinës. Patëm, do me thonë, Darko Dimitrijević, që është gazetar Radio Gorazh Devac, Dušan Radakovicin, i cili është udhëheci i organizatës jo qeveritare në Mitrovic, edhe patëm Tarikin, që është student bosnjak. Gjithë këta njerëz pra nuk punojnë për shtetin, por për që ate po ju besoj mas shumëti që na sjellin një pamje reale prej komunës tëne, që është kjo që është si që po e shehni, po na bohën reporter dhe gazetar të vërtet prej terenit edhe në atë moment ku na nuk i kemi nështë ta gazetarët në për të na venet. Kështu që ju falenderoj shumë që po jena kallëzoni dhe informoni se ku jemi, jo vetëm neve edhe institucioneve qeveritare. Bashkëm për te e kësha me anis pytjen që ta shtrunë për bashkëpunimin në mes që ti ki të bëjsh me palë cilët shkojnë në dy institucione, edhe paralele, edhe jo paralele. A ka që tash, a është në atmosfere krijuar ku që të dy institucione janë ma shumë të komuniku, apo jemi në pikën zero që shkena qenë? Jo formalisht ka komunikim. Për shfrytëzoj rastin me përmend që komuna Graçanicës ka një dhomë të izolimit atje për rastet se të mundën me u paraqit me simptomet pandemisë, ka mungesë të epidemiologëve edhe komunikime si për mes dy shteteve, në këtë rast Kosovës edhe Serbisë, është arrit një marrëveshje që epidemiologët prej Serbisë, që të janë në Serbie me ardhë dhe në sistem rotativ me ofru shërbime të caktuar përsa i përket situatës pandemisë. Është përkeqardhë dhe një fakt, për komunitetin sërb e di se bindja apo perceptimi cili mbizotron këtë rast në rastet pandemisë, nëse ka në cilin do qytet Kosovës, lokalitet ku jetojnë sërbët, duen me shku në Verit Mitrovicës që mundet me përkeqësu dhe ma te për gjendjen. Mendoj që këtu ka hapësin për komunikim mes ndër institucional në këtë rast, për me mujt me ofru shërbime caktum edhe klinikat e Kosovës. Dushani pyti, me qenë një sërbë që shkon në spitalit Prishtinës, që shkon në spitalit Prishtinës ka nevoj ndim, a ka dikur që di me folë me ta? Besoj se po, se na kem janë institucionet e Kosovës, egziston një ekip i cili miret me këto çështje edhe e di se ka mjek me plot bindja dhe me plot përgjegjësi e flas që ka mjek që flasin gjuhën sërbe. E ta është kundër të me të pyet. Me usmuni shqiptar që jeton veri, e mos me mujt me kalu këne, me shku në spitalit Mitrovicës, çka ndodh, a ka ai dikon që i flas shqip atij? Aty nuk muj me dhënë përgjigjen e saktë në këtë pyetje në juj, pasi që nuk kemi edhe aq qasje sa për me pas një informat për me mujtë me dhonë përgjegje. Njëjtë pyetje për Budimirin. Da, u srpskim sredinama, kao što znate, postoji zdravstveni sistem koji funkcioniše u sistemu Republike Srbije i pre 2-3 dana je direktor kliničko-bolničkog centra u Gračanici, koji funkcioniše u tom srpskom sistemu, održao jednu konferenciju za novinare, prvu u ovih 10-15 dana. Nažalost, on je jasno objasnio i suprotno od ovog što ste malo pre kazali, gde ste pozvali građane da, ako imaju simptome, da odu u dom zdravlja. U srpskim sredinama je tu drugačija situacija. Tamo lekari pozivaju građane da ostanu u svojim kućama. Postoje mobilni timovi, 5-6 mobilnih timova i da građani, ako imaju neke simptome, pozovu lekare da dođu kod njih da izvrše pregled. Dakle, da, ali malo pre ste pozvali građane da idu u tim porodičnim... Mi institucionalno ne, političke partije drugačije. Budimir, fakt, une i thira. Une i thira, për arsyes që vetoni tha me shkullë koji shi. Budimir, ja sam i pozvala, ne institucije, zbog toga što je Veton rekao da oni treba da idu kod komšije, ne treba. Ne, malo pre su govorili da treba da se prijavljuju u domu zdravlja. Ali ima kooperacije ili nema više ili neformalne između paralelni i kosovske institucije? Pa ja to ne znam. Gospodin je rekao da neformalni postoje. Ovo je toliko osetljivo stanje i situacija da ne bih da širim neke dezinformacije i neke nepotvrđene informacije. Uloga medija ovdje treba da bude i jeste velika, ali mora da bude
da budu tačne i pravovremene i potvrđene informacije. Verujem i ja pretpostavljam da postoji, jer nije normalno da ne postoji. Ako ne postoji, onda oni stvarno nisu normalni, jer ovo nije pitanje versko ili nacionalno, ovo je problem koji pogađa sve nas, ovo je nešto nepoznato i naravno da mora da postoji nekakva saradnja. Kažem, zvanično to ne postoji, ali ono što se dešava u srpskim sredinama i ono što mogu zvanično da kažem, što sam čuo od direktora KBC-a, je da ti lakši slučajevi će se lečiti u kućama svojim, ako se neko zarazi i ima te lakše simptome, a ako ima neke teže simptome gde je potrebno bolničko lečenje, oni će, kako je kazao, biti transportovani u neki od centara koji se nalaze u Srbiji. Bashkim dashte me thonë diçka. Po, është shumë e rëndësishme përmend edhe mundësinë e asistimit të këtyre rasteve, pas parasysh që kemi sasi të kufizuar në nivel të Kosovës, po flas testeve. Kosova ka pas mungesë këtyre testeve dhe tash rishtazi kanë mërri edhe 1000 copa teste. Edhe për atë arsye, me aq sa unë jam ndjeni, institucionet në këtë rast thrasin në vet izolim. Do më thonë, gjithë ata që kanë simptome edhe i shfaqin simptomet e para, duhen me u vetë izolu në për shtëpia veta për atë sa kanë mundësi. E ku mujnë me thirrë edhe një herë bashkë? Edhe është një numër i caktuar, nuk më kujtohet përmendsh, për ditë kemi në për media, është një numër i caktuar ku ata mundën me thirrë nëse paraqiten simptomet. Rast se paraqiten simptomet, ka mundësi me shku ekipi mobil për mi vizitu, mi bot testet e para, edhe nëse rasti paraqitet pozitiv, i merën përsi për institucioni përgjithshëm. Emilija, čka është përgjigja Tarikut që të pyti? Da, nekoliko pitanja su meni postavljena. Evo, mom Tariku prvo da odgovorim. Mi, predstavnici Bošnjaka, znači, odnosno Bošnjačka zajednica, nema i dalje svoju opštinu, odnosno sa većinskom bošnjačkim stanovništvom, da bi ja mogla direktno da se obratim predsjedniku opštine. Međutim, iako nas ima u svim gradovima na Kosovu i tu živimo, fokusirani smo najviše, znači, i delujemo u opštini Prizren i u stalnoj smo komunikaciji ne samo sa predsjednikom opštine radi dobijanja ovih osnovnih životnih namirnica i pružanje podrške na terenu, nego celokupna jedna okupacija svih nas je na terenu, počev od lekara, počev od medicinskog osoblja. Zahvaljujem se svim našim portalima, radiostanicama, svim ljudima koji pružaju informacije u ovom momentu koje su jako bitne da naši ljudi po ruralnim mestima ostanu u svojim kućama u narednom periodu od 2-3 nedelje koji je jako rizičan za naše, odnosno njihovo zdravlje. Također, želim da informišem da smo u stalnom kontaktu sa predsjednikom opštine Peć, u stalnom kontaktu sa predsjednikom opštine Mitrovica, sa predsjednikom opštine Leposavić. Ja sam zbog nekih dezinformacija koje su se dogodile u opštini Dragaš i posetila opštinu Dragaš, odnosno nešto je u medijima izašlo da je neki autobus iz Restelice došao sa našim ljudima koji žive u Italiji. Jeste veliki deo populacije našeg stanovništva iz opštine Dragaš u Italiji. Međutim, oni koji su došli, od 48 njih, znači od februara meseca na ovamo, svi su uradili test i svi su negativni. Tako da u ovom momentu je situacija ok. U kontaktu smo sa predsjednikom opštine Priština za Bošnjake koji žive u Prištini. Na svaki način pokušavamo da budemo dostupni 24 sata svim našim ljudima kojima je pomoć potrebna ili neophodna u ovom momentu. Što se tiče drugog pitanja, odnosno predstavnika srpske populacije, također slažem se sa mojim prijateljem Budimirom. U ovom momentu nam ne treba ništa, nikakvih prepucavanja između Kosova i Srbije. Životi naših ljudi su bitni, životi naših građana. Naš zdravstveni sistem je porušen, faktički celokupan. Naše zdravlje može biti narušeno bez obzira koje smo vere i nacije i trebamo se preventivno čuvati i dobijati informacije koje su u istom momentu jako povoljne za nas. Mi, kao vlada, odnosno kao ministarstvo za lokalnu samoupravu, svako obaveštenje koje je vlada donela i sa centralnog i svako obaveštenje koje sam ja prosledila 38 gradonačelnicima su na albanskom i na srpskom jeziku.
i opštine gde živi srpsko stanovništvo. Koliko predsjednici opština posle informišu vas i ljude, to je njihova stvar. Vi, novinari, civilni sektor i građani, trebate o tome da odlučite. Ali nemojte, molim vas da kažete da nema na srpskom jeziku informacije, zato što ja decidno radim na tome i toliko maltretiram naš sistem prevođenja u Ministarstvu za lokalnu samoupravu, da svaka odluka vlade koja treba da se prosledi predsjednicima opština je za 2 sata dostupna i na albanskom, i na srpskom, i na engleskom jeziku. Faleminderit. Budimir? Da, imao sam pitanje od Darka u vezi toga. Iz vašeg ministarstva stižu i srpskim medijima saopštenja i na srpskom. To sve stoji. Ali u ovih 10-15 dana koliko traje ova kriza, ja sam dobio svega 4 saopštenja na srpskom, 2 iz vlade i 2 iz Ministarstva unutrašnjih poslova, iz vlade, iz kabineta vlade sa danom zakašnjenja, a dobio sam jedno 20-30 možda samo na albanskom. Znači, samo 4 saopštenja. Na konferencijama nema prevoda. Ministar zdravstva drži konferenciju, nema prevoda. Koleginica ga pita zašto nema. On kaže, evo, obećavam da se neće ponoviti. Znači, to jeste problem. To što prosleđujete opštinama, ne znam šta je. Meni, recimo, ja dobijam redovno saopštenja iz opštine Grečanica, nikad nije prosleđeno nešto sa centralnog nivoa. Oni šalju svoja saopštenja. Sva vladina. Oni šalju svoje. I to jeste glavni problem koji i ranije... Ja znam da je sad vanredna situacija, ali postoje tu organizacije, postoji OEBS. Kemi shumë pak kohë, po du 2 njerëz tjerë me i përfshi, me i ndigju dhe pastaj me marrë për fjallën përfundimtare. Edhe njëherë me e bo qartë që ju thash me shku në QKMF nëse ju duhet me shku në dikon me taku mjek, por nëse menon që i ki simptome, s'ki nevoj, heq me dalj e thirë numrin 038 280 800. E thirë numrin 038 280 800, në këtë numër ishin dasht me ardhë me të kontrolu në shpe. Që kjo janë, do me thonë, opcioni. Mas pari numri 038 280 800, e mandej nëse s'munësh kur qysh me numër, me shku deri në ambulant apo qendrën e mjekësisë familjare. Ta ndigjoj Fatlumin, Fatlum Kryezion nga Prizreni. Përshëndetje Jeta. Apo dëgjojmë? Po, urdhna. Pyetjen të lutem konkretisht. Para se me po pyetje të lutem, lejo një sekond kohë që ta bëj një pasqyrë për Prizrenin, duke pas parasysh që Prizreni është një prej qyteteve të cilët e ruan multikulturalizmin e tij dhe tolerancën e tij, edhe për me pa gjendjen e komuniteteve roma shkali egjiptian në këtë qytet dhe në përgjithësi në Kosovë, unë do doja t'i theksoja disa gjëra shumë interesante që më ja kujtu edhe deputetin fjalëve edhe pjesëtarëve tjerë në studio që pjesëtarët e komuniteteve roma shkali egjiptian fillimisht këtë gjendje e kanë që 20 vjetë dhe kjo gjendje e rëndomt është edhe për shkak të aktiviteteve gjithsecilit neve të cilët punojmë me qytetarë të këtyre pjesëtarëve të komuniteteve dhe kjo gjendje nuk ka mri me ndryshu. Vetëm një fakt është shumë i rëndësishëm me konsideru, e cila për shembull mesatarja e jetesës së pjesëtarëve të këtyre komuniteteve, për shembull në mbar Kosovën është 55-50 mesatarja e jetesës, ndërsa për shembull një pjesëtar tjetër të qytetit në Kosovë është 70-74. Kjo tregon fare mirë për gjendjen e tyre dhe për cilësinë e gjendjes së tyre të jetesës, edhe kjo e rëndon edhe më shumë këtë epidemi të cilët ndodhet për shkak të gjendjes së tyre ekonomike. Fatmirësisht ne ende nuk kemi asnjë rast të cilët është bërë ditur që është prek prej virusit në fjalë, edhe kjo na bën neve që të lusim Zotin mas pari për që mos prekën asnjë qytetar, por në veçantë edhe pjesëtarët e komunitetit, gjithmonë tu e ditë gjendjen e tyre aktuale. Shpesh herë kur folet për pjesëtarët e komuniteteve, cenohet edhe vedia, thuhet që vedia e këtyre qytetarëve është më e rëndom se vedia e pjesëtarëve të tjerë, dhe gjithmonë jemi mbarë në imazh si pjesëtarë të qytetit. Apo ndëgjojmë? Po, vazhdo. Gjithmonë jemi paraqit si qytetarë të cilët kemi këtë gjendje për shkak vetdijes e për shkak nimërisht faktorëve që na paragjikojnë.
vetëm krijoni kushtet dhe mundësitë e barabarta për këta qytetarë, të gjithë ju mas parësi brenda komunitetit, ku unë cilësoj që brenda komuniteteve të lartë përmendura ka shumë pak konstruktivitet, ka mungesë të theksume të bashkëpunimit të tyne për vullnetin se si ata e shfrytëzojnë hapësirat për me në tregu se sa punojnë për komunitetin. Faleminderit Fatlum, për mu shumë janë më nënsi donat që po na i jep. A ke pyetje tash konkrete, sepse po shkojmë në fund të emisionit? Do me thënë, unë jam gjithmonë i vijës edhe asaj që me në tregu konkretisht, do me thënë, që mos me shkeq përdor këtë hapësirë edhe prej deputetëve që me përfitu vota edhe në këtë ditë, po me nga tregu për shkak edhe prej pjesëtarëve tjerë, mos me po me nga tregu për shkak cilat janë masat, aktivitetet, programet, të cilat po punohet që me i marë, që me i dalë këtyne pjesëtarëve në ndim, konkretisht me nga në fa regione, ku po punohet, çka do të bëhet, a ka një plan konkret që ata janë mbledhur si parti, si akter, dhe nësë sa kanë pas ato hapësirë, do me thonë, edhe prej institucioneve tjera që mi përfshi këto planet e tyne në veprim. Faleminderit Fatlum, aktivist rom që punon në Prizren. Faleminderit se e me dinin po du me ndigju. Kjo është i fundi që s'ka fol për jush, sa e di Sehmedini, studenti Boshnjak. Sehmedin Hadrovic, apo ndigjohëm Sehmedin? Po. Pytja jote Sehmedin. Pozdrav, ja sam Sehmedin Hadrović, učenik srednje medicinske škole u Peći. Moje pitanje je da li mislite da bi trebalo ukinuti PDV za dezinfekciju sredstva i maske da bi olakšali građanima da odmah dobiju potrebna sredstva? Mislite li da bi vlada trebala ozbiljno razmisliti o raspodjeli prehrambenih i higijenskih paketa svim siromašnim porodicama koje se bore za opstanak, dok higijenska sredstva mogu da budu samo luksuz. Faleminderit se me den, shumë pyetje e mire shkurt, po fillojmë për teje, Zëni Berisha më ju përgjigj pyetjes që ushtru. Edhe unë po përgjigjem prej të fundit, dhe më thonë, sigur na kemi nevoj për pakon elementare, dhe më higjenike. Nuk e disa kam këtë drejt, po vi nga regioni PS dhe kam informacion edhe për komunitetin Boshnjak, dhe më thonë e ka prafërsisht gjendjen e njëjtë. Me deputetën Balje kemi vepru atje konkretisht për mes donatorëve që shkel, kuësit dhe vulli dhe ju kemi dalë ndim. Kjo gjendje është e përgjithshme, por e theksume, me Fatlumin, e qartë, gjendja komuniteteve nuk mohohet, nuk ka deputet as politikan që mohon për gjendjen të kalume. Mirë po, situata e izolimit, jemi të vetëdijshëm, edhe ato pak familje që kanë arrit me pas të ardhuna ditore, edhe une i thras komunitetet, mi ju përmbajt regullave të cilat janë dhënë nga qeveria. U tha dëshmia për tash klina, për shkak natë komun kam ke pytja dhe konkrete, do mund çka është bërë konkretisht. Është një komune izolume dhe ne jemi detyruar përmes organizata, përmes donatorëve me çu ndihma, me çu ushqim. Do të thonë këto maska, mjete higjienike. Pikrisht, unë absolutisht nuk jam kundër askujt. Mirë, Fatlumit pyti ku ke qu mjetit, qka e në aktivitetet? Në për gjitha komunat që unë kam pas qasje dhe mundësi, do më thonë ka qenë probleme hynë Klin. Ku, në cilat? Në Klin, Pej, Gjakov, Prizren, Ferizaj, Fush Kosovë, do më thonë se cilë mundësi, ju në ndima. Po jemi duke u munu me bo thirje të tjirve, deri sa qeveria akoma nuk ka vepru. Do më thonë, edhe unë jam interesum që me ditë për shkallë në komunat caktume konkretisht. A mune me pas një plan të koordinu me qeverin, edhe a ka një plan publik. Ne nuk kem po alo një plan publik, cili është konkret, a këni dalë konkretisht, që edhe organizatat, edhe si cili prej neve let informohet. Jeta, edhe unë nuk bajthirje me shku infektumit të kojqit, por nëse dikush ndijet keq, dhe nuk ka asë një loj informacioni, atër veprimi par, personin e par, që mundet me bathirje, edhe me dhanë informacion për kontaktin e par, dhe më dhanë edhe mënyrën që është me menagju, a i du të me ba, jo me vdekën shpe. Kjo është keqasje që mas parit i virusit e kemi në këtë emision sonte diken të infektum që na flet edhe nuk vdek me njëherë. Nuk vdek. Pra nuk është kjo diçka që vdek me njëherë, po... Njërë është me ndërhy me parandalu me ku. Në mos marrë deri atje. Ministre, a mund është mi përgjith që saj pytje fjalla jote përfundimtare? Da, svakako. Toliko moje posjete opštini Klina i u razgovoru sa predsjednikom opštine i sa celokupnim tim emergentnim stafom tamo, celu listu koju su oni meni dostavili, ja sam te večeri dostavila ministru zdravlju i te večeri dostavila komisiji našoj vladinoj. Također, kao preventivna mera, ispred Ministarstva za lokalnu samoupravu ubacila sam opštinu Klina, ubacila sam opštinu Mališevo i Vitinu,
kao urgentne opštine sa ovom donacijom koju sada sa USAID-om planiramo da implementiramo na terenu. Tako da, takođe i samo malo. Ne može to preko noći. Ne može to preko noći. Trego ministra konkretisht se ki vizitu dhe çka do të ndodhë. Do me thonë, që tu ndihma që për mene. Ja nisam tip političara koji kupi jedan džak brašna, slike se na Facebooku i napravi kampanju od toga. Molim vas, ono što ste uradili u Peći i ono što ste uradili sa Devolijem i tu raspodelu brašna gde ste mogli da inficirate 300-400 ljudi. Ne, ja ne branim vladu. Ne. Ja samo kažem način na koji je to urađeno. Mogli ste da inficirate 500-600 hiljadu ljudi u tom momentu za jedan džak brašna ili za jednu sliku koju želite da postavite na Facebook. Molim vas, pazite. Onom predstavniku, odnosno iz civilnog sektora, iz romske zajednice, koji je iz opštine Klina, koji je tražio da postoji specifičan fond za tu kategoriju našeg društva, da znate da sam i te noći u vladi isto to insistirala, da postoji poseban fond za siromašne ljude, ne samo za Rome. Da znate, ne samo za Rome, Aškalije i Egipćane. Postoji, ne samo Bošnjake. Ne, ako trebam da branim, ja ću braniti Bošnjake. Za svo stanovništvo, za sve građane na Kosovu, za Albance, za Srbe, za Bošnjake, za Turke, za Gorance, za svo stanovništvo koje živi u našoj državi. Bashkim, për fund, vetëm pak. Atër, veç ka dalë. Hajde ti këshyrim që të ndima humanitare. Po e kërkoj fotografin shumë kontraverze të njerëzve të prit për mjell të ETC-ja edhe Devolli, me na spigu Bashkim që ka ndodhë që tu edhe qysh mës me ndodhë që ka apet. Kjo është ajo se qka unë e vazhdimisht kom insistu dhe kom paralemru popullatën e Kosovës që nuk është me rëndësi prej nga ndihma, po se si duhet të shpërndohet ndihma. Kjo ndodhë në afërsisht... Do është me menagju që të rend, për shemë? Institucionet komunale vazhdojme përsërit, që shtabet komunale të emergjencës duhet më marrë me këtë tem, edhe ekziston në sistemi... Me shtabin emergjencës në qeveri. 20 sekund. Jo, që të komunale jënë që ka që ka rëzu qeveri. Duket që une jëmë të dasht me folë, që kjo foto është në afërsisht se shpisë se une ku jetoj, është ETC dyshi, është marrë vesh ETC-ja edhe në pej. është marrë vesh ETC dhe Devolli dhe sheni radhe se çfarë radhe kanë. Mirë, as kanë mujt ETC dhe Devolli me menaxhuar. Ka intervenu qeveria në nivel qendror edhe është ndërprej ajo, njëjtën ditë, edhe është insistuar që mu bë shpërndarja në mënyrë ndryshe. Na nuk e kemi fotografin qysh është ndalu që kjo Bashkim, kështu që kallzona që sa gat ka ndodhur që kjo edhe kur. Kjo ka qenë të merr. Për një thes mirë këtu ekziston potencial të mërësisht i madh për mu infektu njerëz njëri prej tjetrit. Bashkim, veç ka nalu, në kulturën tonë të Kosovës edhe me shqiptar, boshnjak, rom, ashkali, egjiptian, krejt e kemi një gjatë për bashkët. Na në kohë krizash menojnë për mjell. Në Angli është tjetër sen, ata menojnë me ble toalet letër. Na si kultur shkojmë me ble mjell. Apo na kallzon veç, a ka nevoj me urenis për mjell, apo ka me pas mjell? Nuk ka nevoj për arsye se mjell ka mjaftueshëm. Shtabet komunale të emergjencës, bashkëpunim me kryqin e kuqës Kosovës, janë të e borë që të shpërndamje derë për derë. Kuptëm një mirë se që kemë të thonë. Statistikë, zoti Bishi. Në komunën e Klinës, vetëm pak, staja fjallëm, vetëm. Mlejo, komunën e Klinës o bo shpërndarje, komunën e Fushë Kosovës, komunën e Obilicit, në komunën e Vitis, Janjeva ka mbet pa mbulu. Sot, vista sëraj, është përmen edhe një element. Klutëm, deni të spjegoj për hirë të opinionit të sërojmë që të punë njëre për gjithmonë. Koronavirusi nuk një etni. Mu më pëlqej shumë mirë komenti prej Fatlumit, cili ka thonë që këtu duhet mu siguru qasje në informat, njërë barabartë dhe proporcionale, në gjitha gjuhët e mundshme të botës, e dyta duhet mu siguru qasje në asistencë në njërë barabartë për gjithë komunitetet, të i pas parasysh specifikat. Është bo pyetje këtu për punë programeve. Ekziston një plan kombëtar i emergjencës. Disa njerëz nuk kanë informata, disa njerëz kanë informata. Ekziston edhe ndihmat parapame, po shfrytëzoj rastin për qëtime djumit me përmend që
Dje janë zotu mjetet 5 milion euro prej Zyrës Bashkimit Evropian, plus 50 milion euro e cile ka me qenë ndihmë emergjente për qeverinë e Kosovës. Pas Covidit. Qeveria për Covidin. Po pres. Tash, qeveria e Kosovës ka menagju, nuk po du me mbrojt qeverinë e Kosovës, po duhemi me pas parasysh që kjo situatë ka gjithë po përgatitur në gjithë botën, jo veç Kosovën. Tash, për mu është me rëndësi që koordinimi me qenë në bashkëpunim me gjitha institucionet, të fillu prej komunës, prej organizata e shoqërisë civile dhe nivelli qendror që në bashkëpunim me OBSH-n, UN, KT-n, BN, me bo një plan, se OBSH e ka një plan. Organizata botërore shëndetësisë. Faleminderit bashkim, veton, në fund. A kina i porosi pozitive? Po, absolut pozitive. I ftoj gjithë pjesëtarët e komunitetet dhe gjithë ata që përmbahen rregullat cilat i ka shpërnda shteti, qeveria. Të vetë izolohen, të mundohen me mbjetu edhe të ruhen të kenë kujdes në shpërndarjen e virusit edhe të mbrohen nga gjitha masat. Në këtë rast, pra bajthirje, se cilin që ka mundësi me ndihmu, mbi përgjithësinë e vetë, edhe nga unë si politikan, edhe nga shoqënia civile, të ndihmoj duke pas kujdes dhe duke ju përmbajt gjitha rregullave. Është situatë e jashtëzakonshme, edhe ne e kemi për obligim të shofim edhe dalim në mënyrë më të mirë të mundshme nga kjo situatë. Megjithatë, i kemi elementet cilat neve po na paraqiten dhe nevojat janë të mëdha. Dhe në këtë rast krejt çka duhet ne me bë, mi ul secili ato inate që mund t'i kemi dhe të veprojmë konkretisht në terren. Faleminderit gjithë juve që prej terrenit na u bashkangjitet në debat sonte, na sollet informata transishme prej terrenit. Faleminderit kaq kishim për pjesën e debatit lidhur me atë se në çka po kalojnë shtresat më të varfra dhe më të marginalizuar të Kosovës. E tash ta ndjekim intervistën me Ed Joseph, i cili ka qenë ish diplomat amerikan Kosovë, ka qenë udhëheqës humanitar gjatë kohës së bombardimeve në kampin e Stankovecit Maqedoni, ka punu si ushtar amerikan edhe analist në Bosne edhe Maqedoni gjatë luftrave atje, edhe këtë javë e ka botu një tekst analitik edhe kritik për politikën e jashtme të Amerikës ndaj Kosovës. Mr. Ed Joseph, welcome to Jeta in Kosovo. First, as a former U.S. Army officer who was deployed with NATO, not in Kosovo but in Bosnia, but still, can we start off this interview by telling me how do you feel today about the NATO and U.S. intervention in Kosovo, which 21st anniversary is this week? Well, I can tell you that it was a just intervention, and I was quite aware of it because I was on the ground at the time co-managing the very well-visited Stankovec 1 refugee camp just on the border between Kosovo and then Macedonia at the time. And it was a just intervention. I think the most important thing to remember is that the recent history of Kosovo did not begin in 1999. And that's, I think, very important, especially as people discuss possible agreements between Serbia and Kosovo. It's important to remember the recent history began in 1987 with Slobodan Milosevic and with a premeditated dismantling of Kosovo's autonomy that came well before the fall of the Berlin Wall, well before the dissolution of Yugoslavia, and before any independence movement in Kosovo. I think that's very important to remember when we should not just focus at 1999. Yes, and it's good you mentioned Stankovac because we have the Stankovac camp where you were working not as a former U.S. Army officer, but as a former humanitarian. And I want to bring you back to that because we have a photo of you next to Hillary Clinton at that time. Can you recall in this moment when you were running the camp, what were the conversations at that time? Did you believe that these refugees would ever be able to come back? And in retrospect, was there any talk about being able to come back in some parts of Kosovo and others never
being able to come back to, or Kosovo being divided? I will tell you, it's a very interesting question, and I have vivid memories of that time. And when Hillary Clinton visited, then First Lady Hillary Clinton visited, it came at a very difficult time in the air campaign. And people have to remember that this was really a tumultuous situation with hundreds of thousands of Albanian refugees teeming into, mainly into Macedonia, and also into Albania. And this was an overwhelming humanitarian crisis, very difficult situation. And no, we did not know how this would pan out, and we did not know how long this would last. In that camp in Stenkovac, we were on a narrow airstrip, and because of this overwhelming flood of primarily Albanians, some others, but primarily Albanians from Kosovo, were being brutally pushed out of Kosovo, this camp swelled to a size well beyond what it was prepared for. And we were under tremendous strain, tremendous pressure in this camp. So it was with great relief when the Kumano agreement was signed and that air campaign came to an end, and then Kosovars could return to their homes. But it really was a dramatic situation. And the true reason why I want to talk to you today is because you just published a remarkable analysis, an article in Foreign Policy in the United States called "America's Kosovo Strategy is Melting Down." This article came out recently, and as a former US diplomat that you were appointed by Obama administration to be deputy head of OSCE after the war in Kosovo, I'm interested to know what led you to write this article and what are you arguing there? I'll tell you yet exactly what led me to write the article. And in a way, it relates to your question about 1999. In the end, it's not about being pro-Albanian or pro-Serb. In my view, it's about being pro-stability, pro-creating a process and a basis for the people in the Balkans to be able to live together and build a stable and prosperous future. That's what it's about, and that's what I wrote about this. And let me quickly say about 1999, why, as this NATO anniversary comes, it's important to remember the full truth. It's important as well to remember not just the NATO intervention and the brutal expulsion of Albanians by Slobodan Milosevic. It's also important to remember what happened after Kosovar Albanians returned to Kosovo and the persecution of Serbs that happened, that I witnessed, the burning of Serb homes that I witnessed, the terror that Serbs felt, cowering, for example, in Prizren that I witnessed at the Orthodox church site, the many thousands who fled Kosovo at that time, and most of whom have not returned. So if we are serious about stability, serious about the territorial integrity, the sovereignty of the Republic of Kosovo, we have to, and serious about a new positive relationship with Serbia and with all of Kosovo's neighbors, we have to have the courage and the willingness to look at the full history. It's not about relativizing anything. It's about accepting and acknowledging the full truth and the full history. And that is the basis, as I've said in Belgrade, it is the basis for stability. The old Latin phrase. About that, let's just, let me ask you then, there is a special court established precisely to deal with the expulsion of Serbs from Kosovo, and people feel here there is no court to deal with
expulsion of Albanians in 99, 98, 99. So how do you square this injustice that people in Kosovo feel, people watching you and hearing you, saying, yes, but we have a court established by the votes of our parliament to deal with Serbs that went missing after the war, and there is no court to deal with Albanians that to this day have not had any justice in terms of those who were killed, raped, or who became refugees? Jeta, it's a very important question that you raised. And this is, again, I mentioned this in my article, which is, of course, it's brief, so there's not always a possibility to expand on it. But at the end, I said that the Serbia and Kosovo have to deal with the painful past in order to create a stable and prosperous future. There has to be a mechanism for accountability. There have to be answers for these thousands of missing persons there. Absolutely, there have to be. Now, let's also, of course, have some context here that there was the Hague Tribunal that was established, and at which a number of Serb senior officials and officers were held to account. And I can tell you, I testified personally as a fact witness in 2 of those trials against 2 leading Serb generals, Bosnian Serb generals. This had to do with crimes in Bosnia that I was witness to. So we have to remember that there has been an effort to hold officials from the region, from all countries, but in some significant way to hold Serbs and Serb generals and military officials as well, in particular. The great tragedy, of course, Milosevic died before the verdict, which would have pertained, of course, to Kosovo as well. But to the extent, let me just finish, to the extent that there are Serbs who are culpable and not being held to account, just as for Albanians to have to be held to account, they should and must be held to account. And what's more, there needs to be a dialogue and a productive way to discuss this very important question. I want to bring you back to today. The people who are now in the US administration are also claiming that they are pro-stability, like you just said, and they think that the way to stability is move with economy, sign agreements on economy, and quickly sign a big deal, which some have argued is a bad deal. So why are you then not agreeing with this approach to stability? No, the way to, we know the way in the Balkans. We know what works and we know what doesn't work. And we know for sure that opaque Karađorđevo type deals are a disaster. And we know what works. It's not as if nothing in the Balkans works, that the peoples of the Balkans can only fight with each other and cannot have peace. The Ohrid Agreement between Macedonians and Albanians works. The Prespa Agreement between Greeks and Macedonians works. These were not opaque deals cut between 2 single individuals in a hushed fashion, in a very rushed fashion. No, these were serious negotiations that addressed the core concerns of both sides. And that's what has to happen in between Serbia and Kosovo. And certainly territorial partition is not the solution, and neither is some kind of rushed, opaque deal. Particularly, this is the case for Kosovo, which is not ruled by an autocrat like Alexander Vučić, but has a system with a government, a prime minister, who is quite independent from the president. And there has to be consensus here. There cannot just be one individual who's going to quickly rush in an opaque fashion and decide. That is not the case for any serious country or in any serious negotiation.
But then why, as you argue in your article, why is one side, if there are two sides to this agreement, why is one side, the Kosovo side, being pressured so hard in Grenell and his team being furious at the Kosovo Prime Minister for not lifting all the tariffs, while at the same time we see no such fury and demand and punishment against the Serbian side for stopping the de-recognition campaign? Can you explain to our audience why there are double standards in how the US administration is publicly treating the two sides? Well, this was exactly the subject of my article, a completely mistaken strategy of the U.S. that began even before the Grenell attempt. And it's very simple. To me, it's not a mystery. These individuals, these diplomats, want a deal fast. Not necessarily a good deal, not necessarily a deal that will stabilize the situation in the Balkans and stabilize relations between Serbia and Kosovo, but a deal as quick as they can. And this is the mistaken approach that led Mogherini, backed by State Department diplomacy, to pursue this very dangerous, radical land swap. And it's the same impulse that takes Grenell onto this unfair, misguided pressure on Kosovo as opposed to on Serbia. This whole situation with tariffs is one that can be resolved very simply by a show of goodwill on both sides. And instead, from Belgrade, we see the opposite of goodwill. We see this aggressive, hostile, non-recognition campaign. And further, we see domestically within Serbia this raising of the temperature, these hostile and inflammatory remarks that are made by a president, Vučić, who has no opposition. It's inexplicable and it's inexcusable. He doesn't need to pander to, like, for example, he doesn't need, like, President Tadić to be afraid of who will accuse him. He dominates the situation in Serbia. It's inexcusable, and it's inexcusable that diplomats have allowed Vučić to get away with this. I want to quote you because I think you've used this word openly, the word that I've heard only in off-the-record talks with different U.S. diplomats. You've talked of bullying the weak. And I want to quote you on this because you posed the question, and I want to again ask you, have you found an answer to this question you posed in your article when you say, the real puzzle is how U.S. diplomacy came to this extreme, a contored effort to bully a weak, vulnerable U.S. ally to placate a Serbian strongman. Now, can I ask you, is the bullying tactic of bullying the weak working? I'll tell you, Jeta, of course it is not working. And here's the most serious and urgent question for all your viewers to consider. Is this pressure at a time of this crisis, of this pandemic of coronavirus, COVID-19? This pressure is creating and exacerbating the divisions and fissures that exist within the Kosovo government. This is bringing the Kosovo government on the brink of a no-confidence vote, which would force new elections, which how could they possibly even be held at a time of such pandemic? It's precisely the wrong time to be bringing this kind of intense, over-the-top pressure, again, in a situation where the dealings and discussions and negotiations have all been opaque, no transparency, no open, at least agreed set of principles on this. And to inflict this kind of pressure on a small country like Kosovo, attempting to deal
with a public health crisis, a global pandemic like coronavirus, this is unconscionable. This is the wrong way to approach this. At the same time, Jeta, let's be clear, all officials in the Kosovo government also have a responsibility here, and they have to close ranks, and they have to behave as I believe the Speaker of Parliament, Vjosa Osmani, called for. There has to be national unity at this time. There cannot be partisan attempts of power plays and underminings and renegade movements. There cannot be this at this time. The people expect, the citizens of Kosovo expect, all of them, Albanians, Serbs, others, expect the government to act responsibly in this crisis. But what do you say to people, Ed, who may think this behavior, not accepting Grunel's request for lifting the tariff, some people here are interpreting it as anti-Americanism. And they're saying that Kosovo cannot afford to act anti-American. What would you say to these people? I would say two things. Number one, the main priority of the government has to be on fighting this COVID virus. All other things, tariffs, deals, political squabbles, fightings, Machiavellian plots, those are all have to be put to the side. And number one, for the safety and security of all of Kosovo, has to be a unified front on the fight against this terrible virus. That's number one. Number two is there's nothing un-American about sticking to valid principles. In my view, this one-sided pressure only on Kosovo to deal with this dispute with Serbia is wrong. And it's particularly wrong, again, as I said, to come at a time of urgent global crisis. It's a complete mistake. There's nothing un-American about standing on valid and legitimate principles and at the same time being pragmatic. And I believe, in fact, we're talking about tariffs that have been lifted. They've been partially lifted, and the promise is that the tariffs will be fully lifted, as I understand, on April 1st. So let me ask you more directly. As an American, do you think bullying is an American value? No, of course it is not. And it's completely inappropriate, and that's what I've written. It was inappropriate and wrong before coronavirus. It's unconscionable during coronavirus. It's a crisis. It's absolutely unconscionable. But Ed, to be fair to them, this pressure started long before Corona. So it's not like Corona was at the level it is today when this pressure started. There was still a belief that people can travel, can come to the US, sign the agreement. Today, even if the pressure is on, nobody can fly to the US to sign an agreement. Yes, that's right. And that's exactly what I pointed out. This misguided policy has been in place even before Grunel. But prior to that, there were other diplomats, American diplomats, who had a different approach. There was a diplomat, Hoyt Yee, who said in Belgrade to Vučić, you cannot sit on two chairs. So it was not always the same policy towards Belgrade. It changed within the State Department. But let's be clear, let's come back to the bullying. US administration? Let me finish, and come back to the bullying. What's new here? What is new? There is something new and different, and that is the extent of the bullying. That's what I put it out to, the extreme, cutting off assistance to Kosovo. This has happened. The US has suspended this assistance in the Millennium Challenge Corporation. It's been suspended. There has been a threat to withdraw US troops from KFOR, raised by a senior Republican senator and then retweeted by Grunel. In my view, this is unacceptable,
and it is dangerous to even be raising that prospect. And furthermore, it doesn't do anything for President Vučić, of course, because Serbia and Serbs also depend on KFOR. And KFOR is very popular with everyone in Kosovo. But if it was you, what would be a fair thing to ask Serbia? If you ask Kosovars, if you tell Kosovars, we'll take the troops out, we'll take the aid out, what would you like to see of the same level, heavy-handed, in Serbia in order to believe that this is a fair process to reach? It's very obvious. It's very obvious. There's no mystery to this. If you want a productive dialogue between Serbia and Kosovo, then both sides have to do their part. There has to be a halt to this aggressive non-recognition campaign and a halt to the incendiary rhetoric. What should be told to Serbia? Add more concretely. What do you think they should tell Serbia? That should be told to Serbia. Exactly what I just said. Stop the non-recognition campaign. Stop the hostile rhetoric. Tone it down. Create the groundwork for productive diplomacy and dialogue to work. Don't create all the opposite. Don't create all the conditions for it to make it more difficult for diplomacy to work, as President Vučić has done, as his prime minister, as his foreign minister have done. You're working against diplomacy as you're meeting in high-level meetings with Grenell and saying, oh, you wanted a deal, perhaps, saying that in these closed-door meetings, and then doing everything else outside of it to undermine that. That's what should be said, precisely that. And finally, the other side would say, well, you would say that, wouldn't you? You are a Biden supporter, and this is why you're criticizing what Republicans are doing now. So what would you say to people who would claim this? Complete nonsense. Again, look at the article and the substance of the article, which is not just focused on Grenell, which is focused on a misguided State Department policy that has been in place for some time. And it's the easiest thing in the world for someone who doesn't like what they read in an article to create a distraction and claim partisanship. The hard thing is to address the substantive arguments in the piece. That's what has to be focused. If someone tweets about this or writes about this, what they have to say is not questioning the motives. They have to respond with concrete argument to the points made in the article. And if they don't, that says a lot about their view and about whether the argument that I put forward is perhaps actually quite correct. You've argued in your article that there is that the deal that the two presidents want to sign in the United States before Corona happened includes land swap. Now, let me ask you, what sources tell you this? I know you cannot tell us your sources. Okay, of course. Jeta, let me be very precise. As I was in the article and as I was in the Voice of America interview, I am an analyst who makes my observations based on what I know, what I hear, and also my experience in the region. So I cannot say definitively that I know for a fact that this is about a partition. I cannot say that I know this absolutely. I can say as an analyst that there is basis for serious concern that this is the case. And I can say as an analyst that if partition is in fact the basis for this deal, that it is a serious mistake. And that is what I can say. You worked in Macedonia as the head of ICG office there. You worked in Bosnia as military officer. What do you think are the direct consequences of this deal in these two countries? If, as the current US administration says, if the two presidents agree and if two countries agree,
Who are we to disagree? Well, let's take that apart right there. Two presidents or two countries. In Kosovo, one president clearly does not speak for the whole country, does not speak for the whole government. So that's very clear about that. And number two, in terms of what the consequences would be, consequences of a partition, in my view, would be not to resolve this century-long dispute between Albanians and Serbs over Kosovo, but to make a permanent grievance, create a permanent grievance, a permanent hostility. And you would have both short-term dislocation of tens of thousands of minorities who are on the, quote, wrong side of what the new border is, who would feel the pressure to leave and to flee, and you would have long-term disruption and hostility between the two sides. You would have permanent resentment in Serbia about the loss of Kosovo, and this would burden the relations between Serbia and between Kosovo for decades to come. It would I be over-exaggerating if I would say that this would be pushing a Russian agenda in the Balkans? Well, the Russian agenda, this is a separate issue, and I would not make the Russian agenda the forefront of here. The Russian agenda is to mess up in the Balkans to the extent that it can. Russia also has a second agenda, a much more important agenda, and that's back home in Ukraine and with Crimea. And Russia and Putin have a very strong feeling about the 1999 NATO intervention and that it did not have Security Council approval. So the Russian interests are mixed here. The parallels with Kosovo and Crimea actually don't work with a permanent status quo. And we saw, more to the point, we saw in Sochi in December, we saw Vučić and Putin meet. And in the press conference afterwards, we could see that the main topic of discussion was Kosovo. And it appeared that Vučić went there to get Putin's approval for partition. And it was no coincidence that the next week, after this Sochi meeting between Vučić and Putin, the next week, the Russian ambassador in Belgrade fully announced that he was fine with the land swap and whatever Vučić wanted to do, provided it was agreed in the UN, of course, because this is what Moscow. Do you have insight? You just told us insight about what Vučić did in Russia. Do you have insight what Rama did in Moscow? On Rama, no. I don't know, and I think that Eddie Rama needs to very carefully evaluate and reevaluate his views. Tirana has, in general, been a responsible actor on issues in the Balkans. It has worked, for example, in North Macedonia. Tirana, at the time that Macedonians and Albanians were fighting there and threatening to open up a full-scale war in Macedonia, Tirana played a very responsible role. It should play a similarly responsible role now, not support adventures of partition that can open up dangerous questions around the region that Macedonians themselves have raised as concerns, that Montenegrins themselves have raised the concerns, and that Bosnians have raised as concerns. And Eddie Rama should listen to what his presidents of other countries are saying around the region about adventures in partition. When we are doing this interview, just before we entered this interview, Quint group in Kosovo issued a statement in support of this government staying together through this pandemic. Angela Merkel has also issued a statement in support of this government fighting through the pandemic, but LDK
are still interested today. They've called the parliament as we speak. I don't know what happens till the broadcast of this program, but they've called for the bringing down of this government. What would be your tip to that? What would be your advice to them pursuing this motion? My advice to LDK and to all actors in the government is to do what you were elected to do, and that is to uphold the Constitution of the Republic of Kosovo and to serve its citizens. And its citizens are in crisis now with a deadly pandemic. Are we risking the Kosovo-US relations by pursuing the policy of this government on tariffs? Are we risking the worsening of relationships with the United States or not? In my view, no. The tariff issue, in my view, has been resolved. The Prime Minister has already suspended it in large part, and it's on track. April 1st will be here, and then Prime Minister Kurti has said the tariffs will go. So in my view, this has asked for reciprocity not to be imposed at all. And this is what LDK wants now. Well, that is that's a non-issue, particularly at this time. The focus is on coronavirus. Reciprocity is something for the United States to embrace. It's something for those who have power on the outside to embrace as well. How can there be any serious negotiation if all leverage and support is on one side? It cannot be. You cannot have a serious stabilizing agreement emerge in such a situation. It's for the U.S., it's for diplomats, it's for others to apply decency and reciprocity and fairness and equanimity in this situation. Most of all, in terms of bringing down the government, of course, this is the last time to create a vote of no confidence. This is a vote, we should have a vote for confidence, for unity. I support the call of Vjosa Osmani for national unity in Kosovo. That is what those who are elected were elected to do. They have to serve the country. They have to serve all the country's citizens. Coronavirus does not distinguish between elected officials and non-elected. It doesn't distinguish between Serbs and Albanians. This is not a time for political games. This is a time to rally around the government and to put partisan differences to the side. And I know this is not the time even to predict what will happen in U.S. election, but hypothetically, final question, what do you think hypothetically would Biden's position on the final deal be? Let me say this, and I'm going to answer this very carefully again. The emphasis here, you're in a state of national emergency there. That's the reality. The parties in the government have to take the appropriate steps, ones that preserve the integrity of the government, of the governing apparatus, not introducing radical concepts and playing partisan games. That's the most important thing. I am not going to get into partisan games here. Anyone who is interested, who wants to know what presidential candidates have said about the situation in the Balkans or on coronavirus can consult websites. All of that information is out. And so anyone who is interested can discuss that. This is not a time for partisanship. This is a time everywhere, in Kosovo, in the United States, everywhere. It's a time for serious leadership and serious discussion. There's nothing here about that people in Kosovo need to worry about being un-American, to not jump up and do everything that one official says. The focus has got to be on coming together, supporting the government, not bringing it down, not creating a situation for elections and crisis,
in a situation where it will only create more turmoil and more instability in a country that cannot afford it. No one can afford that kind of instability. Ed Joseph, thank you and stay healthy. Thank you very much, Jeta, and to you as well and to your viewers. Faleminderit shumë. Ka shpatëm ko për sonte, deri tajtë në arshme, rrini në shpe, mbani higjienën, mos ju afroni tjerve pa marë parasysh se kush janë. Raportonin Kalzo.com, kjo është jeta në Kosovë për këtë javë, plot shpres, plot disiplin, edhe të shpresu për plot njerëzillëk mes josh. Kur gjo nuk duhet në këtë jetë nëse nuk mbesim njerëz në fund, nëse nuk kujdesemi për njëri tjetrin. Natën e mirë.